Queen, y'all. Zonja dhe zotrin, bëuni gati për shohun më gjigant që ka njohur historia, mirëprisni në skenë të zonjën e shtëpisë, Luana Fjolca. Mirëmbrëma, mirëmbrëma gjithve, mua, faleminderit shumë, mirë se erdhët në Shikokush Luan. Mezi po prisja të takoja sërish, e dua kaq shumë të program sa mezi pres të hyjë në skenë. Faleminderit, qa keni me qëtë energji? Okej, mirë. Prit, mos i arxoni duar trokitit, se kemi tëftuar, kemi kapiten, kemi fifin, kemi lojra, qëtësojmë për momentin. Ti dhemi një mëmbrëma të gjithë njërzve që janë stacionuar tashme në ekranin e Top Channel për të festuar sërish me Shikokush Luan. Një nga komentet më speciale që pash në këtë javë, edhe pëse mu duk shumë e gjatë kjo java, me zimë prisat ju vijat u takoja sërisht, ishte që rinia për e vuan pak faktin që të shtunën mbrëma nuk aku dali, dhe këtë hapsir boshe të jetës të tyre, ja ka plëcuar që Shikokush Luan, sepse këtu ka gjithmon fest të madhe. Që gjë shumë bukur, që gjithmon a ka asoni me gjënë tuajt preferuar. Faleminderit që e keni këtyre Shikokush Luan në një domës do shmëri, që nuk jetoni do të patë, si unë njësoj. Okej. Por shofa ndi moderishën për mundin tëftuarit, me zbu pres të thrasë në skenës, se ndërë të tjera sonte në kanar tëftuar shqiptar, por që jetoj një ashtë, janë edhe artist ndërkomtar, që pris një atje për të njohër me ta. Jemi gati për dy kapitenet më të mirë. Sonte e di kush janë, edhe po i shonë, gjithmonë me surpriza, Florian Bina edhe Gjoda. Po pëse të të mërë? Erdëm, Luana! Je mirë! Unë bëna vetë se kisha ëndër të majë e jërë të këshu. A të da provështë të ti florët majë e Luana këshu? A mund të ti... Ja, tule mundi që... Jo, jam e shkurë tërësot. Nuk kam vesh takat më gjata që kam. Më bëqenë, flisni për gjatësin, se është bukur. Unë i bëra një gjiro gjotës Luana, sepse ta zbuse që nga javët që shkuj, sepse prap... është që në vrikë, nuk e di pëse, nuk i marrë vesh. U zbuta pak, po ke akoma mundësit përmirësohesh. Që përmirësim shumë, shtremru rota. Shtremru për te, jo për mi. O, zotë vazhdojnë me këtë luftën, a? Jo, mi, shte dashurije gjitha kjo. Është dashurije gjitha kjo. Po, është dashurije gjitha. E diti që ne të duam aq fort dhe publiku të duaj aq fort, sa kem vendosur që të bëjmë një dhurat. Vërtet? Për ty. Një tjetër dhurat për ty. A do ma doptosht të bëjmë qumi jodën? Jo, unë në fakt e kam një bebe. E ke? E kam. O? Po, dhe e kam 4 vjeq. Me vërte? Po. E di si quet? Jo, se di. Shikokush Luan. Urojni Luanë se u bëmë me bebën e vetë dhe me i qunë. Jo, jo, pritë të rrisë njerë, pastaj. Pastaj ty, së të marrë do të bërësipër. Apo do... Ti po ti që quri Luanës? E keme qepë. Mirë, sonë të do të shokë. Do të shokë, do të shokë. Do bëshë mamin? Por sonë të po, mund të bëhem edhe për sonë. Pak Gjoda? Gjoda? Po mami. O, zotë të gjësie. Gjo, po ti që djali Luanës, është e sigur që zdo mërë e dhurata, do mërë e detyrat, ullu shtë të qo bëjt detyrat. Po ti që djali Luanës, do quaj Shikokush Luana Gjoda. Po ti që djali im, do ishe tërë ditën punë, që më mjëmë së po djali im. Edhe me flok gjata, ma dhe. Dhuratën e Gjodës pak ju lutë? Mbyllisit, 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 mbyllisit. Masilni? Ja, po këthejem këshu se... Po mbyllisit, jo këthe kurrizin. Po, nga që nuk... Hajde, Gjoda, ullu shpirt.
Tak zosh. Tak zosh. Po vajni, po kështë bëjmë. Kështë bëjmë ne në mision që ka kushtuar me Gjodën gjuhet bullizëm. Vazhdoni me se matë Gjoda, vazhdoni me se frisht në menjen. Gjohet, po shi gjithë. Edhe qunë im shpje ka bicikletë një qikë më të madhe. Po, nuk është ti dhe qunë i leviz një shumë, në thëmë drejtë. Fix, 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 fix. Ja. Okej, mjafton, mjafton. Mos e prishtë, zëtë t'japim tjetër përse. O, zot, okej. Tani, bicikleta da e marrin djem tanë shumë të torë. Ja, ja, timen jo, se bësha ka. Po, po, të ndë da e marrës në shpia. Po, po, da e marrë shpi. Edhe të bësh praktikë se si ti nga sështë më mjerë, se si shë mjerë. Dhe bëj gara me qunin. Sa i ke qunin, Gjoda? 5 vjetës, një vit me i malë sa i joti. Ku të arrikë shumë e gjatësi? Unë i vitë që unë i të këtu. Po qenë që e mbanë, vazhdojnë e mbanë umorin. Në kjo majtë me e nda kësillin. Në dhe një dy vjetë i thë që unë i hajtë e babë. Në që unë i kim bërë mërë. Talojmë, premtoj që javën tjetër nuk do e bulizojmë. Javën tjetër në kemi ca poezit dramatike. Javës tjetër të dymet majtë shkopa dhe unë dhe Luana. Hajtë që të hajtë. Okej, a jemi gati për të fëtuarit se me si po presë? Ja me letë presin e të fëtuarit dhe ajte talin me qotën. Jemi gati për të fëtuarit. Filoj, filoj, filoj. Ej, Flor, du da kesh me i natë sonte. Situatën se ka fituar dy erë, që kur ka ardhë? Po të gjë, në kjo s'ka fitu në loj, ka fitu më rotë. Se më sa dhe një zonjë në Pogradec. Më kapi një zonjë në Pogradec, në duke e zëmë në familje. Flori, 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 Flori. Urdroj, thashun. A i ka fituar në rotë, thati, ka fituar në loj. Falim deri, thashun. Po kusht ati? Ka që me rotë pa rotë, unë fitova. Fatë rotë e më burë qëtë. Jemi gati? Jemi gati. Do pështjenojemi? Shkojmë, shkojmë, shkojmë. Shko, Gjoda, shko, shko. Më thuaj pra po mami, po mami. Urdro? Ku e këtë fëtuar ti? Një nga aktoret më të njohura në Kosovë dhe jo vetëm dhe një femër shumë e fort, Adriana Matoshi! Një ndër botuesit më të njohura në Shqipëri, Arlinda Dudaj! Kleti Togjani, një nga reperët më in të momentit, i njohur ndryshe për publikun edhe si Finem. Tek skuadra e kuqe do vi tani një këngëtar shumë i njohur, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Gjermani, në Zvicër, dhe ai është Ardian Bojupi. Së fundmi, kandidate për deputete e PD-s, Klodiana Shara! Aktore shumë e njohur në Kosovë dhe një nga vajzat më të bukura të showbizit shqiptar, ajo është Arta Nitaj. Jemi plotësuar, jemi gati të luajmë, por ku mund të luajmë ne? Ku mund të luajmë ne, më thoni ju, pana e dhënë pon, Fifi dhe orkestra. Sigla! Tani po që jemi gati, por asësi nuk mund t'jemi gati pa uruar një gëzuar të gjithë tëftuarve që janë sonë të në emision, gëzuar. Se mbushe? Kujtës o pak për artën, se e këtë afer. O kujtës? Ska të minut që së në pyte. A, sa bukër, kujtës? Absolutisht. Ardian gëzuar. Gëzuar, zamër. Ti në fakt e ke Adriana, po një janë bërë lëmsh gëzuar. Adriana. Ti ke Adriana,
e ka Ardian, a mund të thras Adrian ty sonte që mos bëhen lëm shemra? Mos tani, si duash. Okej, ne tani se me energji me dollin ton të përjashtme nga partneri ynë B52, pasi siç e dini energjia është kusht në skenën e Shikokush Luan. E për këtë ne kemi zgjedhur t'ia nisim me programin ton me partnerin B52 Premium, i cili vjen me një cilësi ekskluzive, duke u sërcuar si edhe më potenti. Mos harroni se produkti origjinal ofrohet vetëm nga RSTL Group dhe Akras Flavor Austri. Gëzuar. Të harrova? Ja. Më fal. Se dip se të bëj skip të vazhdoj andej. Fëmijët duhet pinë xhode, kështu që. Ska gjë mami, ska gjë mami. Vakt të sulojot se je bebe sot. Je bebe, nuk mos pipi energjike. Tani ju e shihni që ju e shihni që në sken kanë ardhur sa limona. Kemi vendosur tani si me lojën e publikut. Me vitamin C. Me vitamin C se na duhet në këtë kohë pandemie, mua njerëz janë pak si me koll sot, mos u tremni. Nuk kam mendë asgjë. Është bukur kjo shpreha. Kam koll, por pa merak, s'kam Covid. Okej. Okay. Publiku preferon që ju të hani limona, por ai që nuk e shtrëmbron fytyrën ndërkohë që e ha limonin, fiton 5 pikë për skuadër. Vlen edhe për kapitenët? Vlen dhe për kapitenët apo vetëm për? Vlen dhe për kapitenët. Okay. Kapitenët edhe do i ndihmojnë pak me prerjen e limonit skuadrën e tyre. Ecim gjithë në mes të skenës? Gjithë. Hajde, çu. Cili është personi që ti ka dërguar këtë mesazh? Hajde shpirti, këtu se jon se qi, jon pikë se qi, personi që ka dëshëruar dhe dashuruar limonin. Okej, a mund të bëjmë gati për thjesht në gjysmë. Po, në gjysmë. A, në gjysmë, bëm. Në gjysmë. Jo, se kam probleme, thash mos do të bëjmë që nga. Një për Adrianën, një për Finemin, një tjetër për ju të dy. Prit. Dhe them unë. Gjithë limonin në dorë. Që të mos bëjmë i lëmsh. Limonin në dorë, e mora. Limonin me lukur, apo limonin pa lukur? Jo, e shumë, më mja. Falë, se unë nuk rritë të pashtër më ftyrën të limoni. U s'kualifikuruam. Shtu. Kush është ai që rrinë? Shtu si që ke, thjesht duhet ta kafshosh. Me lukur? Me levore, po. Po, ose pia lëngu. Unë them ta bëjmë me rraf. Absolutisht, janë bërë me alkohol, janë respektuar. E bëjmë me rraf, sepse po e bëjmë gjithë si tuf, do të gjejë vështirë pas sa jo po ti e hëngre, jo po ti sa hëngre. Me rraf, eci me Finemin i pari. Finem, nga kamerat. Finem, nga kamerat. Që të kemi provat, kemi fakte. Nëse rruthe, nga i ki pika. Ja, nuk rruthe, fare, fare. Në presion, në presion. Allah, po ta ka fshoj mo. Po ti u rruthe dhe kom provat. Ja, fare. Ka më beset ma kjo. Okej, nëse dhe skuadra e kuqe pranon, 5 pikë për skuadrën blu. Bravo! Hajde, kapiten. Jam gati? Gati. Bravo, Gjoda. Do t'ju urru dhe komplet, ma. Ja, ja. Absolutely. Boj, Gjoda, bo, boj, Gjoda, Gjoda pe i përqesi, Gjoda është duke vdeku për brënda. I mi ka fshat më Gjoda. Gjoda është duke vdeku për brënda. I morën dhe 5 pikë të tjera. Gjodi. Gjoda. Vy të qovi pak për drejtin. Na fokusoni pak në Tiranë. Tiranë, cin mazë Tiranë si kamerën. Çfarë bën Tiranë? Ja. Zoti ka më shumë hallën e buskuqit, nuk është se. Do të shfort fare. Sa vlen rrugët me limon? Të gjithë keni ka qenë? Është legjend, është thjesht legjend Luana, është legjend. Po voi unë në fund. Jo, mjafton. Adriana. E mora pikën, pikën. 5 pikë Lodi. Nami. Por si se ka problem limoni asnjëri. Është legjend, unë them, është legjend. Okej, 5 pikë skuadra plus rish. Duke të kupa e banane dhe limon. Tartoj që mirë. Ai, s'ka gjë se... Jo, aja është uri gjithë kohës, aja është uri gjithë kohës. Nuk e levi. Shumë nervos të në kohën, përshë ata kështu e. 5 pikë skuadra e kuqe. Me ilinqit, me ilinqit. Ajlinqit. Me ile pak. Ta je, pa jo, ja, këtë fëtyrë. Unë pa dhe këto. Edhe unë pa e këtë. Si ju duka i linda? Mirë, një meriton, 5 pikë. Kujdes. Se zgum të vrasë njërë. E që ka shumë i mirë. Janë të mirë? Varu, vla, varu. Edhe ku shumë i thartë. 5 pikë mërë, pra, për nuk është thartë. Jam e ja, a vazhdo. Ja, shumë e dhe gjithë të shë. Ajde, arë, vete. 5 pikë, skuadra e kuqe, vazhdojmë. Arta. Usë jam tequila.
Po që ka e mrekullu shumë. Është dhe mirë, mirë. Po po, këto mollë t'i keni fantastike. Morë, si së rrudhët njeri këtu mollë. Në dojë përvoj vetë. Po janë të obra. Jemi gjithë me bajome, më duke. Më shumë mirë, Luana. Lena, Lena, se kjo ishte. Në rekullu dje. E ti qarë sfide fort, Luana. Ato pjeshkët me leshë për në qëthin. Ja, ja, ja. Po, fajnë, do të bëndë pak për jo fare? Ato ta bëndë. Jo, unë nuk e hajtë do të, që kaloj që unë e pas kam problem duket. Mirë, i morën pikët dhëtë. Jo. Pa, unë. Okej, jemi barazim, pozicionohen. Barazim, po. Të nona, të Luana, o? Të na, të Luana. A, thash se the të nona, se do thoja të nona, gjithmon të nona është më mirë. Jo, mi shpirt, për që ata jam tekst shkru se une. Po, ju Luana jeni dhe ju, shiko kush Luan jemi gjithë. Amo, najna orkestra. Jeni orkestra, jeni të ndarë ju, Pipi, e? Pak. Se do vim pas pak atjetë ju, do vim të ftuarit. Me qenë se jeni të ndarë, ato pytit pikante mbaj vetë përsi, për që ja bo të ftuarve pasaj. U kry. Okej, jemi gati me një loj të parë, Klodi, ha, fëmijët të kërkojnë. Mirjeni telefonat se po luajmë këtu. Okej, do luajmë me të lumbaca. Do duhet që Arta e di këtë lojë, ne ka parë në emision. E në emisionet ka luara. Me qenë se e kanë kërkuar pa fund të gjithë publiku që e dashuron këtë program, ne kemi vendosur të rikthejmë edhe në këtë sezon të 4. Do duhet që të vrapojmë kush zbraz kutin e skuadrës më shpejt nga të lumbacat. Adrian, jemi mësuar me këtë lojë. Kushe zbranë, kushe hedhë jashtë. Jo, më gjithë. Por, një sekundë, ja kemi vështërsuar pak. Pse? Si ishte kjo... Sepse? Sepse? Uasa të lumbaca. Do duhet që të lumbacën, përvec se me pjesën më të bukur që keni ta shponi të kë... Karikja, do duhet që deri atje të shkoni kështu. Aha. Kuku, edhe dhirë, edhe dhirë. Me kërcim. Do të me vendurën. Skuadra blu, skuadra e kuqe. A këptu, bëmë. Ta shtim njëse mi gjithë bërjera, po? Sa qef ka marrë linda me sportivitet, do që të fitojnë. A, sa përë. Kapitenet? Po, po, rapoj, po, rapoj. Kapitenet janë të parët që startojnë. Lori dhe Gjoda jenit parët për t'ilustruar këtu lojën. Orkestra, jemi gati neve? Mos prisni që unë të vi që ta merni. Atër, kemi... Pra, do shkem të karigja, do e vim aty? Do e merni dhe do e plasur në njësë tjetër. Do e marri me dorë, do e vim aty? Po, me dorë. Me dorë, Gjoda, me dorë. Me dorë, sa morim da. Gjatë gjithë sekunda, po, kush është vras kutin i pari. 3, 2, 1, ecim! E Gjoda! Po pra, ju e kemi bot të lumbacit i bistak rushi. Cina ka më pak të lumbaca? Jo. Jo, ka i gjo me hilje. Jo, asë. Ne kena pas shumë, më shumë të lumbaca. Dhe shi Cina e kanë fryrë neve si bistak rushi, zmarën. Në në më lëli. Unë mendoj që kë ka më pak. Atëherë mendimi jo të është sovrani dhe me gjithën. Flori, tu ajtë vërtetën, Flori. Fakti është që këtu ka më shumë dhe këtu më pak.
Por kjo s'do të thotë që ishe para pak, po kemi qenë njësoj. I kam numëruar vet para se të futem në emision. Okej, vazhdojmë. Vazhdojmë fituar ne. Ardian. A ka më pak? A e shef që s'ta shtu njëri? 30 pik skuadra blu. Fitum. Bravo. On shazem. Me në lafit fitu me pyth. Që ishte këllë? Ti e di, për të pëtuarit se ti në endë, sëpse unë harrova ta thoja. Që të me, një sekund, një sekund, flokë, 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 flokë. Po, a mund të shpjegoj... Ka, së po të gjote, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 30 pikë skuadra e kuqe. Një, për fillova në moment. Po ja, për ja, për ja, 10 këshu, bëj 10 pomë. Qaj të bëm, o gjote? O, se skuat. O, gjote. Pas të bëjnë dhe mos këtë barku. U shtri gjota me skemën. A le tomë. Një sekund. E filloj për para, ha? Jo, ja pra, një para. Tja, se jaroj pak të ftuarve. Sa e të keni këtë Ardian nga regjia këtë gongun? Okej, të lëmbat se të vërgjën plasën ande nga mra, pa luajnë edhe stafi. Lozi, lozi stafi. Do duhet që të vinë mes të skemës të realizoni sfida dhe të meni 30 pikë për skuadër. Arta, do i bëjmë 10 pompa? I do një dhe 30 pikë të tjera. Klodi. E janë në mes të skenës, shpejt. Luana. Tërgoj shpejt. Tiru. Ja, ja, se do i marri Klodi. Mëse pritë se mund nuk më pritë Flori. Klodi, do bëjmë skuat? Vazhdo. Me tak, pa tak, si doni. Lali, se mund nuk më pritë Flori, që vazhdo. Se... Si doni me tak, pa tak. Skuat, është pak ma... Një për Luana Flori. Si do t'jarë t'jarë? Pak ma bukur është skuat. Po skuat pra. O pra, pompa skuat. Hajda, Arda. Qa doni jo? Skuat. Votoni, pompa skuat. Skuat. Pompa, pompa, jebi, jebi pompa. Filo, filo, filo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beki, për fitu dhe të parëm, për ishte një hajtë. Mjafton. Bo gati. Bravo. Merëm. 30 me 30? Apo 50 me 50? Êshtë era 2 që unë sëmë, po ishte një hajtë. Pak e pa drejtë, sepse Klodi ka profesion. Po, edhe Arta ushtron për vite. Po se vajza nuk ka... Arta mbaje që ushtron dhe ka trupin fibër nga fakti që bën palestër shumë. Prandaj ta ushtron Arta. Atë është një pikë pa limit, se ju bën këtu 15 me 15. Okej? Dan? Kësha më të dimë. Bravo. Thën kjo, kemi arritur tek Fifi, që por apret atje për ta mbyllur këtë pjesë të parë. Më thoni pak sa po e mbyllim pjesën e parë, me sa pikë, se do rikthehemi te një pjesë e dytë gjigante. Jemi 45 neve. Skuadra blu, 65 pik. Urime. Me Finemin që fletë në telefon me zdime, kë? E dashura? Jo, s'ka lidhje. Oke. Vete me quna flasme. Dhe skuadra e kuqe? 80. 65 pik, jeni barazim. Lovë. Bërë unë pompa, bërë ti. Klaska nga tre të lumbaca për njerë aty. Bërë i Klodi. Po, a të ka jo fitum neve? Këtu fitum ne. I banë mira jo. Ja, së sa këmi nisur. Ajo vajzë është nivelli 2 të matematikës sot, që flasë, që që mos i binë qafë. Sa këmi nisur, të kemi mundësi edhe në 4 apësirat e tjera që kemi për situar pikë. Finem, situati. Po zbojt fjallë që s'ka lidhje farë. Më bëqer shumë kjo si përgjigje se zbojt fjallë. Qa kemi heqë në aty? Ne morëm dy. Jemi të qartë tani, mund të kanë të fisi se kuna përë. Kur duhet dy orë me ledzu. A mund të marë tani pako për të folur për një produkt që di bërës. E kam fjallin përgërisht për Acai One. Them që di bërës, sepse vetit e ti të i kalon gjdo pritëshmëri duke bërë produktin më të dashër, më të besueshëm, si edhe më efektiv. A i konsumohet dyherë në dit dhe me kaq ju reduktoni oreksin, përmjësoni procesin tretës, dimoni metabolizmin dhe digjni indyrnat e dëmshme. Tani kini vëmëndjen dhe digjoni pjesën që ju intereson më shumë, mënyrën se si mund të aprosisti dhe të bëni tuajën. Për gjithë ju që jeni në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni, telefononi në numrin +355 44 52 888 0. Sigurisht, është afishuar edhe poshtë në ekran në mundësi që të shënoni. Por mund të aprosisni që të ashtu edhe në Instagram, apo në Facebook, në Instagram në adresën acai.visposht.one dhe në Facebook acai.one.albania, si edhe në faqën e webit luminese.com. Posta është falas dhe i vjen në adresën tuaj për vetëm 24 orë.
Më falenderojnë më vonë sepse të biesh në pesh mesatarisht 6 deri në 10 kg në muaj pas një efekt anësor nga një produkt dobësimi totalisht bio dhe të certifikuar sipas të gjitha standardeve europiane, nuk ndodh ta asni çdo ditë, pasi Açai One prodhohet në Barcelonë nga firma Luminese. Unë ju dash informacionin tani, është rada juaj. Më falenderojnë më vonë. Pipi, me çfarë do mbytyem këtë pjesë të parë? Akoma të dua. O Bertani, Bertani. Always. Edhe unë ty. Gjodën, që që bënë? Edhe kapelet e kuklave nuk bënë. Ka që i vogël je? Vazhdem. Je mirë. Jam shumë mirë. Të rri vërtet e madhe kapelja? Jo, jo, më rri me shaka e madhe. Bën shaka kapelja dhe zmavohet. Lule vele partizan. Okej, ja ku jemi tek o pas o plas. Do plasi bomba. Kush ka ju e ka pasi si njerë? Plasi një keqë i shumë. Bravo. Do festojmë për Florin sot. Kjo? Më pra, kjo është durata, që ke? Mos të plasë, t'ishalla. Mos më plasë. Maj që t'plasë. Minus 50 pik, kujt i bie për skuadër. 50? Sieni me fatin një të rrë. 50? 50? 50? Këte ju dëgjua 50. Qaj, kena 50 pik në mund zemë. Sieni me fatin një në dashuri, ose në loj. Qa? Asë gjë s'folë, arë kush foli? Kush ka fatin? Gati, Flori? Gati. Alfabeti më i gjatë në botë është AI. Bravo, e galojmë. Shazem. Në cilin shtet lindin më shumë flokuj se në tërë pjesën tjetër të botës?
Shkoci. Bravo. Në cilin vit u mbajt kuvendi kombëtar i Vlorës? O, i mena që në të mdjeta. Bravo, e kalojmë. Sa gjyra ka Ilberi? Shtat. E kalojmë. Libri pari shkruar në Shqip është? Meshari. Bravo, i gjonë muzikut. Kjo të këshiron mua. Cili kompozitor i njohur para se të kompozon të fustë e kokën në uj? Beethoven? Beethoven? E majtë, Fine e majtë. Biblioteka më e madhe në botë gjendet në kryeqytetin Amerikan? Washington. Bravo, e kalojmë. Ta në qa zemrën si letë. Duhan gjinë të më të shumë në botë, ndodhen në? Edhe njërë falë. Duhan gjinë që pinë më konsumojnë më shumë duhan, ku ndodhen? Në? Kin. Kin, e kalojmë. Ndone kin. Kush autor ka shkruar Romeo dhe Juliet? Kjo duhet ishte për aktja. Shakespeare. E kalojmë, Shakespeare. Se e një kaqë dvojë, klehtë atë rodës. Pas moshës 30 vjeqë. E ka kaluar apo jo? Njerëzit shkurtohen çdo 10 vite sa centimetër? Një. Një. Sare? Po. Një. Po filloj të shkurtohen. Azot. Sare? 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 Për sa ko, Klodi, kuajt mund të qëndroj në këmbë? Sa ko? Një muaj. Një muaj. E kalojmë. Në trupin e njeriut, muskuli më i fort është? Po, po, po. Gjua, e kalojmë. Po plasët hongër. Shteti që konsumon mësë shumë t'i bukë. Ata martë e mira, ata martë e mira, ata martë e mira. Se duhet të rëndëm ka i shumë. Minus 15 pikë skuadra blu. Ti e ke fajnë. Se u morë me gjatësim të atë. Adriana, që në bëjë? Pa ishtë dhe për një thjeshtë. Unë presë vizita në shpi mas pilaj. Shpite, shpite vëndë tona. Taka, lëri. Adriana, pëse pa fatë? Nuk e dimë. Ti me fatin je mirë? Po. Ke fat? Sigurisht për shtator. Kam fat dika tjetër, ma shumë. E shojmë pak momentin? Nuk besoj që u trembe shumë, më shumë trembe mund të kjo loja. Më shumë trembe unë. Okej, pak, pak, pak. Që jo në këtë pikë, bëj pak logaritje shpejt e shpejt, jo në fakti bëj Flori, se Flori i gjukon këta të regjisë. Sa jemi 65 me? 65 me 20. Më falë, 50. 50 ma do shpirti. Po, 50. 50. Okej, do marim ca pikë të tjera. Po, po, tjetër. Do rikëtemi një tjetër loj që kemi pasë së sonë të shkuara. Po, i marim, ato në s'pe i marim. Shiko kush përgjigje të rikëtejet sonte dhe shiko kush... Mua, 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 mua. 15 pikë për neve. 15 pikë për neve. 15 pikë për neve. Shqivet kapja. Po, marim, marim. Pim kafe këtu. Po e thret për kafe? Po, këtu se... Në mes të misionit për thua mund pëjmë një kafe bashkë. A, quna, quna. Po edhe këta s'ka e fajtë që këtë quesh për thrasim... Êshtë e kësovës kështu që e kam qifoli ma letë, kështu e kam... E kuptoj, ajo është gjithë pjesa nga që të kuptonë edhe do të që të shfryer, sës... E kuptoj, e kuptoj. Kur e latë për kafe si përfundim? Shtar, qep, jina të e pi bashkë. Minem, ju si me qenë di bronë, se di bronë të të. E ndimoj me qik. Mirë ta lëpi nana, jërë ta lëpi vëtë. Shokun. Shri fëton gjithë gozat për kafe kë? Ku di që unë sa morë vesh, qatë pash dje mu, qatë pash dje. Pra me këto mua bej dhe marë djatë. Bashdojmë. Bashdojmë. Shiko kush përgjigjet, ti bashdo halimon, Flori. Shiko kush përgjigjet, rikëthet me fifin që e moderon, me një përbalje Adriana dhe Arlinda. Në mes të skenës. Ma ke këthy lojën, a? Ta kam këthy lojën, pra. Ta një këtë shka që kërkoni të e këthy janë bërë zemër mirë të sezon, nuk e di pëse. Këtu ka pytje. Hajde kalëzë jo pak qësh është loja, se une po kam qef me najtësët. O, Fifi, di qo. Unë mesoj që ti duhet të marrësh përsi për shukurë, modërën ta modërësh nga aja të zhëje. Dhe ke bërë solar që ke të shenja mbrapa? Jo, shpirë, jam djekë të bo flinë, ka tonë. Oke, asha për. Sa thonë që kë flinë? E, po, e kom bo verës edhe su hjekë mo. Qa me bom? Atër kjo loja është kështë. E, do e thuash? E, themon. Oke, haj. Kush përgjigjet më shpejt? Në pytet që kom i bone, merë pikë. Po, duke shtypë? Po, duke shtypë të. E merë fjallën, e shtypa dhe, dhe me thonë, e shtypë këto, e merë fjallën, merë pikë, përgjigjësh, merë pikë, përgjigjësh, se merë fjallën, rënd të shpia, okej? A jeni gati, loqë, ka temi asë? Ajde vishna, se shpresoj më smekon këtë e shtira. Okej, vetë sa ma ofër, du një menajtë këtë? Pret. Qëfar nuk mungon kur në qantën të uaj? Okej, 8 busa. Tuja.
Parfumi. Du të me thonë pakete? Thuje, thuje. Deodoranti. Okej, okay. Pjesa e trupit që ju pëlqen mas shumë ti. Oh, sa e shpe. Ka lidhe, thune. Syt. Syt. Barku. O, të vdes. Qa dë doni të ndryshoni të vetja? Kur gjë? Kur gjë? Jo, thuj, jo, po s'kam. Ti ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt. Po qa me ndru, jo s'kam kur gjë. S'ki kur gjë? Ti qa kështë? Gjak dzecin. Gjak dzecin. A pësha, po du diçka. Jam shumë... Shprejt diçka që nuk pëlqen të personi për bal. Bravo, bravo. Ma pëlqen shumë. Edhe mua pëlqen, po qa, qa. Okej, e ka një kime që ju ka kap në pantola. Bravo! Do t'a them të unë. Thuja. Kustani, zdo t'a kështë lëpur. Edhe njerë? Zdo t'a kështë lëpur, kustani. Kustani, së dosh me pas lëkur. A, e di. Okej. Gjodha mes shuqeve. Edhe gjithat nuk më pëlqen. T'merë, kjo i ka shumë qa. Edhe ajo pëlqen, edhe ajo vetë si pëlqen. Okej, hajde vazhdojmë se ka pytje tjera këto. Cila fiton më shumë në fund të muajit? Bravo! Kjo është i qare. Mendoj. Bravo! I mova. Falënderit. Sa fitoni në thuaj shifrën? Se kështë fitoj, gëgja, po nuk e kam gjithë muaj njësoj. Apo në mësë me thonë shifrën? Po prasë, se kam shumë muaj njësë. Nëse nuk i do pikët, mos të thotë. Okej, hajtë i pikët jektë. Qfar pëlqen më shumë njerëzit e ju? Brava, Bjana! Edhe mua, edhe të mua. Cila është mami më dorlëshuar me fëmijët? Edhe një herë? Mami më dorlëshuar me fëmijët. One. Unë jo. Bravo! Cila nga ju është mami më e rept? Bravo! Jo. Kur keni qarë për herë të fundit? Se baj mund. Brava, Adriana! Se baj mund. Dje. Asë qarë. Kush ju ka bërë për të qarë? Recepcionistja. Karjerën e kujt personazhi shqiptar admirani? Elina Kadare. Nice. Që e më të shmendur që keni bërë në adolescencë? Shtype! Kam kënduar Ozzy Osbourne, këngët e Ozzy Osbourne, që janë të mërësishtë të mërë. Parë me që nushme i ka përtyrë. Bravo, të të kërë! A dhe të me të në duja? O, në këmësi prej kati test, e këmë provu një farë trike që më sa ka tu krejt, po më nëjë, të kom bash 5 të katë, po u konë shumë nalë. Okej. Ska lidhe, u përgjegjë. Gjëja që jeni pënduar më shumë që nuk e keni bërë enda. Që nuk e kemi bërë... Po, që se ke bërë alo. Gjëja që jeni pënduar që nuk e keni bërë akoma. Të iki në Afrikë. O, që nuk jëmë dejë një herë me përjetu dejë. Në se këmë përjetu. Me që? Me dhmu dejë, me pi. Se që kja mu kujtu. Okej, momenti më i lumëtur në jetë. Ku kam lindur djalin. Tata? Kam lindur djalin. Kë ka lind djalin? A, kur i kum lind krejt fmit. Ti ke dhe shumë. Ma dorë për atë, ma dorë në ty. Po më i vështirit cili ka qenë? Ma dorë në ty. Momente? Ma i vështirë. Me i shpeti është tërmeti. Okej. Okej, kuja. Kër e kom pasë operacionin? A më kuptohë? Po. Urime. Ma dorë, ma dorë, bravo! Atër kjo i sëlluja është kokus për qigjet me Adrianën edhe me Arlindon! Ri, ri, ri dhe të bedonja? Po, po, ri. Po, kjo më stafuaj pak të përgjigj më shpejt, si vi. Ndo pytje është përgjigj më shpejt, Arlindon, ndo pytje është përgjigj më shpejt, Adrianën. Që janë baras tua? Janë duku baras? Oke, sa në nëmë pikës legjia? Edhe pse, duhet thënë që skuadra blu, indimon të më shumë Adriana. Falë shpirtin, jam shumë e drejt, jam da. Nishtë do vëtë pa, indimon të me, e më shtesë, për shën tim shumë. Adriana që në këptu që është zënë, po ju të tjerët, ti. Kisha shumë besim Karlinda. Kisha shumë besim Karlinda, sa s'kisha nevoj fare për ta më bështetit. Kisha shumë i sigur. Adriana, po, momenti më i vështirë. Po, së punjet, po, e te, operacioni. A mund të dalemi, vetëm 2 minuta, se nuk duat të trishtoj absolutisht të gjitha ta që punashojnë, por është një gjithë që unë duat të adurë tërkas për faktin që ja ke dale vetme. Është e vërtet, pikat shkurta, isha 7 zanë, edhe është me lindë vajzën e vogël, e këm kuptu në 7 zanin e 4 që në e kam një tumar në tru,
Edhe pasi që kom lind vajzën, mas 3 jave o dasht me shku me ndërhyu edhe në kokë, ka që një prej momenteve të mija matë fështira njetë, po me vullnet edhe dashni për fëmit, dashuni për jetën, kom arrit me te i kalu shumë letë edhe i falenderoj shumë mjekon që e ka kry me sukses operacionin, mas pari falenderoj. Bravo, absolutisht. Edhe mjekon shumë të mjekon. Falenderit, Adriana, je shumë shumë zime për historinë që ke, dhe unë të ndajtë dhe Vasiliana për mund edhe në një emision ardhëtimi. Faleminderit shumë edhe pse momentin ku flasë për këtë periud tjetësime, du me u ullë edhe me bisedu kështë qartaze, po me që jemi në një... Emision të tjilë dhe e prekëm shumë pak, sa për ta prekëm? E kemi prekëm shumë pak, faleminderit shumë. Duar të gjithë për Adrianën. Luna e gjithë sikleti të kësa të gjëja historinë dhe të vjen të prekësh e bëra këtë fletë në këtë mënyrë. Sot për bjen shumë shikë, që ne kemi shumë zhurmë, shpesë që nuk të ndijet të publiku e gjithë kjo zhurajnë që kemi me zërë për kuptojemi, Arta është okej. Shta interesot, thot Arta dhe Ardiani që ju për bje shi. Jemi në regull, ti gjojemi, jemi afer. Qëfar të pëjmë tani? Një freestyle? O, e kemi, e kemi, e kemi. A, e kemi, sonte, e kemi. Tani, për quna dhe tyra është kjo, për Florin, për Ardianin, dhe tjetë kunder Finemit dhe Gjodës në një freestyle në mes të skenës, ndërkoj që për vajza vetëm pas pak, pas dy pjesëve, do të kemi një dance battle. Betej kërcimi. Për momentin, jemi të freestyle. Flori, Ardianin dhe Gjoda, Finemi janë i pak për balë njëri tjetërët. Ajde, ajde, në nëro, në nëro. Ajde, Ardian. Freestyle. Freestyle që me levizje trupje? Si që kemi gjithmon, rapin. Rap. Po do e realizujem në këmpë këtë erë. Që pujkë. Në këmpë. Apo do në tulleni? Si e do në rapin? S'kena shumë frumëzim, po... S'keni frumëzim? Në këmpë, jo. Do që tulleni? Po, qa gjo? Një sekundë, se du të nabi frumëzimin, asë një ca ka rrige, sepse që unat frumëzojnë ullur. Edhe gjus kile frumëzim, të lutëm. Në finë? E janë i shpejt e shpejt me ka rriget, ju ullim qunat. Ju do bëjnë support. Support, po. Support. Support teknik. Ki parasysh që Flori është shumë e fort të freestyle-i. Që i përgatiturën që më bëjt sa pompa. Pa, jam unë me... Jeti për balar djanit, absolutisht. Kurse unë jam aji që them bravo, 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 bravo. Qa të bëjt? Me qa të dush? Ashtu. Jau. Mau. Jau. Bau. Finur. Adrian, jau. Gjete se e kam dherë. Okej, tani kush vazhdoj pari, unë? Ti, Finem, ti. Okej. Heci rrugus i askan, kush ka lëj Finemi than. Pyti pak o Ardian, se me ne shanse s'kan. Jo më i fort i shi, kokus Luan. U zbërtit më sa i e boni. S'ka që është i oni. U zbërtit si kur e boni ti. Êshtë i oni, është i oni, është i oni. Gati. Ardian? Jau. Jau. Ardian, jau. Ska qonë të vla, pasha zodit. Gjumë në tirane, e në kalatejnë me hane. Gjumë në tirane, e në lujna dhe në luanës. Aj, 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 aj. Nice! Vla, oke. A kina mo? Keni. E kam problem me tekst, nuk jam reperë, vla. Ska që është shumë bukër në atë mënyrën të ndë. Po qenë? Më përqeo. A ju këmë thonë s'ko me unën. A ju këmë thonë fundo ju jap. A ju këmë thonë qas ju këmë thonë. A ju këmë thonë se ju mës ju s'keni pa. Finem vjen ekstrem si për he. Me gjotën mena me një kër. Ti po folu ne jo ma u sander. Ne bojna vet një shër. Bravo! Nona! O vla, për mu më mi leni, për zodë. Si tua, më mi leni. Më mi ta leni. Ta leni fare. Unë Ardiani në du fort, po edhe Ardiani nuk është se është i freestyle-it. Ardiani është artisti talentu për... Ardiani në bëj vijat, si shpoj bëndë, këta këndoj. Oke, vijat. Se edhe Ardiani në vijat nuk ka konkurent. Se se bëni kongu këtë dy, të që sa të shi. E, ishte vërtet këngë që për Ardiani. Bëni kongu të që bëtë që Pomer? Hajt. Për mua fi... Une. Një mojë pak, Flor. Unë nuk jam vetë, të në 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 të në pante, të në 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 të në majë. Unë nuk
kam vet E në nëllë për në taje E në nëllë më të në taje Për në A e di që shopuna mos u kuj Me këta quna bang bang Voj më dhuna bang bang Ty të shpluma bang bang Jo me ne s'ka Skua dra vlu o vla Kur të shko është tash E mërë me, mërë me E mërë me Super Super Nice bro, nice Prishtina, Tirana, prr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 r
Ardian Finem, do kemi një bashkëpunim mes jush? Unë besoj që ju konë shumë më mirë, po na i morëm poenat. Se jo? Teksti ishte shumë i bukur, muzika ishte shumë i bukur. Shpirta me zemra ja Bardiani. Po vaj, gara, po vaj, shaka o vlosh, te e ke mnyta. Shtia për një me, o vlosh. Shqiri e papaj. Okej, shto që keni një kemi shumë të mirë, do kemi një bashkëpunim? Besoj se... Unë them të bëni bashkëpunim. Qirom, kena... Apo se keni darë? Sta jep kollaja i Bardiani bashkëpunim. Kena punë studio, e kam dhere, e kam respekt shumë. Por mbyt farë. Pozionojme, falim dhe i qumë. Kusht na i mori fikën? Falim dhe. E shumë zemra, për një ka me Lali të mërë. Tekste, shumë. Bravo. Lali dhe nga bëjt këngët. A mu thëm një qa? Po, Fjord. A mu thëm këngët më të bukur e ndër vite, kanë qenë ato që kanë pasur tekst shumë bukur dhe muzik shumë bukur. Kjo loja provoj që kishit tekst shumë fort nga Finemi, po dhe i vimi melodike shumë bukur nga Ardiani. E vërtet. Që që besoj se të dy e morën në një mënyrë ndryshën nga njëri tjetëri, lojën. Jam dakord. Edhe unë dakord. Qëfar të ndodhi me këtë loj, do luajmë me koshat, qëfar është loja e koshave, do duhet të... Si jemi me shenjestrën? Kesh mirë? Mirë, mirë, mirë. Partë kemi përbalë. Përbalë keni tabelën të uaj. Nuk jemi mirë, ja. Atër, Finem, do duhet të shenjestroni. Nëse arrinit apo një kosh, edhe ju, meni pikët, qoftë plus, qoftë minus. Në rrasë se nuk arrinit apo një kosh... Nasa gjyti kemi nga një? Nga një. Bëjnë me rravë, besoj. Në rrasë se nuk ardhini të apo një kosh, kapitenët kundërshtarë kanë nga një pyetje për jetën personale për ju. A, do nga bëni pyetje? Qofë se nuk bën kosh. Që si qesh Arta? Vdes, maroj për atë Artën, që vetëm qesh. A? Fokusojnë e pak. Për shumë, mund të apisim Ardianin si të duke Arta. Bëj shaka. Ardian, kam një të keqe shumë të madhe. Po, fiksova, fiksojmë. Tani, unë dhe në emisionit të muabet kam. Atër, gjuhet jene par e bën Adriana. Ajde, fipi me mua, shovim se sa është një esër ka. Rejtë nga me të skjeni. Nga ty. Nga ty. Bravo. Minus 30. Minus 30 pik. Urime. Po si ka mundësime me ullo dhe robin me fut mrena e me shkuta minus 30 jetër. Por s'ka problem, shpëtoj nga pyetja. Pyetja ishte shume e fort. Petër Heke, po du me ma bo pyetjen, s'po du minus 30 pik. Atër të jap një ofertë. Ajde. Të jap 30 pik nëse përgjigje. Shumë bujare. Paj, s'po du mi hup se jemi baraz, apo? A do 30 pikit dhe të përgjigjesh? Po, po, do 30 pikit. Po, po përgjigjesh. U, sa qef. Atere të bëjmë pyetje. Po, po, përgjigjesh. Adriana, ti një mami e 4 fëmijëve. Por një kosisht edhe një grua divorcuar. A ka ndonjë dashuri të re në jetën tënde? Po, ka. Po, ka. 30 pikit. Ne fitum edhe 30 pikit edhe dashurin e re. E, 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 Që fitohen 30 pik me poka? 30 pik s'kua trapinë. Një qenë dohët, masi veçtash. Ajlinda! Do që një strojmë. Kap në një plus, kap në një plus. Uj, kush. S'ka problem, do përgjigjesh. Gjoda, pyetjen për Arlindën t'ludem? Po, Arlinda, historia ju e dashuris me bashkëshortin ka qenë dashurime e shikim të parë. Pra, a i është i pari dhe i fundit mashkull në jetën tënde. Ne... Duam të dim, a ka patur në njëherë kriz në mardhënjën tuaj bashkëshortore? Naturisht, si në të gjitha martesat. Edhe mua me Florin në ndo me herë gjëzirë. Naturisht. A mund të ndalëm një sekund këtu? Për të ditur, si funksionojnë këto krizat, si kalohen? Tani, krizat kalohen dhe nuk kalohen. Kam botuar së fundi një liber shumë bukur, që është një liberi Lauren Groff, që titulohet Fate dhe Shtrëngata. Ja u sugjeroj ta lexojmë të gjithë. Edhe në fakt është historia e një martese që duket dhe s'duket, duket në fund se çfarë është. Ajo thotë një gjë shumë të lezetshme, që martesat nuk i mbajnë
të vërtetat, po sekretet. Pra me sekrete mund të mbahet një martesë, mund të kalojë një krizë të shëndetshme, vërtet? Po. Nuk ka për çfarë të dashka me sekretet. Martesa mbahet me sekrete. Shumë sekretin ke fshur të letrave. Çfarë sekretin ke fshur mua ti? Po shkon kaq mirë kjo martesa jonë. Tash sikur e ka radhën. Ka një sekret. Bëre sikur s'dëgjova, si është. Bëre sikur s'dëgjova, se kam një sekret. E ka radhën Finemi. Finem, jemi gati ose do na thuash? Minus 90 vajtë. Kë në jetë? Jo, jo, gati jam. Jepi. Minus 90. Ajo minus 90 është e bukur. Ua, s'ka që ishte e bukur. Ishte shumë më afër 100. Është gjinaf mos t'i falisht 50 pikët për atë që bona. Me nimi im. Tashi, unë sa po vura re një hile këtu. Se? Ke për skuadrën blu. Ka 100 pik aty, ne s'kemi fare 100 pik. Ne du t'a fusim kënë 10-ta, të dali topit futët dhe ke 10-ta. Ta unë kësha zemën, po. Që të marim 100 pik. Po rezikim është a ime shpirë. Oke, po për të këpër se ka 70, ju se keni heq. Po mirë nuk e... Qita e për 100. Jori, të dyja pikët, po t'i bësh baraz, janë të njëtat pik. Sa janë 50 pik janë në total. Pra nga, nëse kape të gjitha, është barazim. Por janë darë në mënyrë të pjo barabar. Nësë po kapim horoskopin, do kapim pikët. Pyetjen për Finem. Pyetja për Finem. Fitojmë pikë. Po, pa tjetër, djetë. Finem, kam interes për svitovo. Se Finemin e kam edhe këshu, qun lagje. Qun ish lagje. Po, qun ish lagje. Qun ish lagje. Nuk e kam mundi Luana. Jeni në një lagje? Do, ke lagja ku unë jam rritur, Finemi ka lindur dhe vazhdojnë. Êshtë rritur. Atë në atë në kuerë dhe kërkove farë djathin, më bishë. Ja, s'kishe linda kova, le. Kur unë kam ikur nga Aliasi, Finemi ka lindur, pra para 21 vitesh. Që që përshëndesim gjithë që unë atë gocët e Aliasi, katrorin. Me gjithë lagje të të ranës. Pyetja për Finemin. Ti e shumë i pëlqyer nga femrat. Por, a ka një femër që e ke pik dobut, pra që e pëlqen, jashtë masë e ti? Elizabeth. Që ta ka rëmbyrë zemrën. Ka. Ka, u përgjith, ka. Qovë se ka Adriana ishte... Po, ka. Ka. Ta një duja ka që letë pikë të unë. Mirë. E thjesht, la, kjo vëca e dha një lajmë shumë të rëndësishëm. Ta një jetën të në ka një gocë, po themi. Ka. Ta një, a ishte pytja, a ka... Femër. Një femër që ka rëmbyrë zemër? Po. Po. Ta një, a ka lidhje me dashurin, a ka lidhje... Se ke... Bravo! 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 Aj zemë, më blaje. Ta një duhe e japë, se përmëndi mamin. Me qenë se përmëndi mamin, a mund të aputim gjithë mamin e gjithëve? Mamin duaj, mamin ti, mami... Mamin të duaj. Mamin e Erisës, mamin e gjithëve. E Jonidës. Kjo puna nga ka e Jonidës. Fifit. E Fifit. E landit, orkestrës e publikut. Të gjithve, mamat nuk asim mamat. Edhe të regjis, edhe të stafit, o zotë, në bjullë e visionit. Luana. Numërus të spikve. Asaj gocës. Në veçantim. A vazhdoj me Adrianin në sërëpërit. Mamin e gocës që numëro pikët. Vazhdoj me Adrianin në sërëpërit. Me të u përgatit që në 5 minuta, kështu. Jepi! A i gati? Do një masaj nga arta që ta shëllosh. A ta prilin e re. Opa! Në fiksova. Ecim! A e hukate mi gjoqë. Ej, publiku, në ndemoni pak. Bravo, vjet pik. E di pse doli topi. Doli vetë topi, sa. Ta shish ku këtë në dhije ta fotu vetë. Bravo. Qa ishte? O, fine. Vjet. Që ka minus 20 ajo. Kush ma? E ishte të vjeta. Kjo tregon fati ajo edhe ta dha dhe ta oqe. Sigurisht, fande shumë, fande. Duar të kiti e përkë. Qisha, pa bravo, të tjapë, të tjapë. Ta ishte dhe, ma së Tani, do një ofertë, në rrasë se do përgjish, të japë edhe 10 pikë. Po, po. Përgjish, Adrian. Do, gjota jepi. Si quatë Julieta e Adrian. Po, po. Se po flakë. Falë, falë. A ka mundësi se po këgjiloha me spadën time? Si quatë Julieta e Adrian Bujupit. Pistolet. Gjeni emër. Aji, jeta. Sabrin. Sabrin. Sabrin.
Sabrina. Sabrina, pa, Sabrina. Sabrina e kuklave. Gjënje? Sabrina. Ashtë me modele? Ashtë me modele. Më që kemi? Edhe djetë pikë për Ardianin. Kush do qëlloj tani? Jo dje, fundit. Lodiana. Shada. Do të afërkosh jeshtë e koka ime kështë për mërësi. Jodi, qëllo në shenjë. Kalze, kush je, motërë? Kalze, petër. Ne për i shenjë që rezikojnë. Si gjënë, ose s'ke fatë në lojë, ke fatë në dashëri, bje. Kështë që... Jepi. Bravo. Bravo. Kështë ka për të lojëra. Asë një më qëllo në shenjë. Florit, të lutem. Pyetja për Klodianën. Punë, shpi, shpi, palestër dhe pëdë. Qëgur ma njëse pyte për Klodianën a treme, për Klodin, a? Klodin. O, më lë të shë. Odin. Punë, shpi, shpi, palestër dhe pëdë. Po nga jetë personale, kemi ndo një të re që kanë gjithë pyti dashurije sot? Po e thamë, pra, kjo loja është për dashurin. Gjithë me dashurin, në kërkim dashuris. Në kërkim. Bravo! A marë pikë? Sa pikë marë? 10. 10. A bakë? Si vjetë, 20? 10 shpirtë. U mërë në gjithë të këtë deklerat, do shkrymë për talë, të shikë i të vjetë. Në kërkim të dashuriste, si kur të kërkim të dashuriste, asë gjë. Së këtë për shamë Adriana, ta e këmë gjithë. Së shërre. Së kërë shumë në keqë. Jo, buam gjëra, Imra. Tash po ka. Tu ka i problem. Një sekundë, për mundje, sepse arta. Do gjuaj. Me gjodin të topi. Gjoda, më fajnë në qëndrun pozicionet. Je përfonur për disa lidhe me personajet të njohur. A është në njëra e vërtet, apo ke gjetur shpirtin të në binyak? Lejlet folen. Së është e vërtet, jam në kërkem. Bravo. Sa bukur e shpirtin. Do dalim bashkë në të dyja, pastaj. Dekësha mami për të është kërkim, në kërkim të falë. është në kërkim. është kërkim. Në kërkim. është kërkim. Në kërkim. Një në bashkë. Në dëgjuan dhe në kapitelin. Sonte. Fifi. Jo, jo. Po, dhe me këdhe onë, se ajo. Je në kërkim? Jo, jo. Po, Fifi, ne dim që ti je stabilizuar, mos na që orientohet tani. Pa fol, pa qesh. Udoj skuadra, blu. Fitova, të qeshi. Fitova, fitova. Fitova me të tjerët. A, në gjithën. Si do burit. Palëviz, palëviz, motra. Jesë partistja. A të këtë që është palevizme? Më fërë në këtë pjesë në rrë. Nuk qeshë, nuk qeshë! Të tretë, të tretë. Në qëllës! Se unë vëllë! Këtë qënë mami, ka unë për shkuadra jote. Një këmë të. Krije të shkuadra e të qëtë. Tani, të shumë sa e me pikë? Ajo 50 që au qujte? Hajtë të aprovojnë njërë dhe gocat. Lej një sekundë, hajtë e Elisa. Të aprovojnë gocat, të aprovojnë gocat, të aprovojnë gocat, të aprovojnë gocat. Një sekundë, qura, qura. Një sekundë, një sekundë, një sekundë. Bojme nësë të disa. Jepi Elisa. Gjohën, qofë se Elisa fiton pikë, i merë skuadra janë. Pa, absolutisht. Edhe qofë se Jonida fiton pikë, i merë skuadra juj. Ok, shko prapa, shko prapa. Ajde t'u lade. Ajde një... Elisa, si e ka e me partnerit? Lartë. Po mendoj. Jënë kërkim. Jonida? Jënë kërkim. Si parabol, si parabol. Bravo! Wow! Ata provoj vish njëherë. Hajde njëherë. Një të largo. Masë e vetë një hëmë duket. Ishko vafë. E, ha. Nuk preferu me lënë krejtë. Nuk. Ska gjo, e mbyllim këtu, të formë të gëllit pak, sa jemi me pikë. Sa jemi me pikë. Më falë. Skuadra blu. Ka 150 pikë. Por, skuadra e kuqe, ka... 190 pikë!
Lutim falë, shpirt, kam zemër, po çfarë bëjun, duhet fitoni. Ne marrim pak me vonesë, ka gjë. Një sekondë. Një sekondë. Jo, Flori do i marrë 50 pikë sot. Këtë e vendos unë dhe ka një arsye pse. E merrni vesh pas pak. 50 pikë skuadra e kuqe. Bravo. O, gjitha mos qaj. Ato ditë linës ti me mjep që ta shtim. Nuk e tim kur e ke. Okej, Arta. Ato ditë linës ti me që ta shtim. A je gati për një dhomë intime, të kuqe, sensuale, një gjë madhe të pret aty? Shkaj. Është më madhe se aq, është më madhe se aq. Prit, nuk do shkosh vetëm. Jo, s'ku me prit. E batu të artës e shumë, për kërë në prit, jo, nuk du me prit. Bravo, Arta, është për tive. Flori, të rrëtëm që qëroje. Të më shkoni, e, të më shkoni, e. Po ikin, po ikin, po ikin, po ikin të... Të loja e preferuar e gjithë publikut, këtë erisia që kemi të këtë sezon të 4, tek Demi. Dë shojmë Artën, bitem. Inshallah nuk vjen shpesh. Atë Demi, kam që sim të aprovojër atë Demi, që vjen shpesh. Do kemi mundësi. Tani do ndalemi tek Finem. Finem, eja pak në mes të skenës. Si e këshu i egrë të? Sa shu. Ashtu o puna. Tani, unë zë da bëj ato pyetje, do t'i bëj fifi, se do t'i liroj skenën e vetë, që ja tjetë e orkesa dhe bëjnë sa pyetje, për pare se të këndosh. D'akorde? Në te? Mje. Po mos me dash, si i buhet. Mos me dash, s'këno hisë së duha sonë. Bërë shaka, fine, më përqenë që futesh direkt në natyrë. Edhe, ku të shkosh, ti sa lartë të shkosh? Sa lartë në qa kuptim? Në karrierë. Karrierë? Asjerës du të shkoj dhejnë maj, vetëm lartë. Vetëm lartë, lartë pare. Të orkestra, performansa e Finem, tani do të këndoj këngë të hitë që ka, për gjithë ju që e dashuroni dhe keni kërkuar ka shumë volume në maksimum, por për para do i bëjmë ca pyetje. Fifi. Qa do? Apo më shë? Jena me mik. Me mik, hajtë se të kom parasysh. Atëherë, një intervjist të vogële shkurtur nga mua. Po. Kujt i thua si e mo? A është kjo kong një dedikim? Jo, së është dedikim. Oke. Ska shansë. Si lindi bashkëpunimi me stresin? Bashkëpunimi me stresin? Si lindi? Po. Si ka lindi. Unë stresin e njof edhe para se ti hyja kësaj rrugë, muzikës, artit. E kam pas shok, plus edhe lidhje familje dhe bashkëpunimi ka lindë se... Ka dosh me ta ofru një përkroja. That's good. A ke patur përkroje nga artistës shqiptar dhe si janë treguar ata me ty? Kam pas, me thënë drejten kam pas. Muzikën e parë kam pas shumë, po që sa ka nartë kohët edhe sigur janë ljargu, nuk e divë se a i kam po diçka unë që të gjelozojnë, unë gjithmonë vetëm... It's the bryll, it's about the bryll, man. It's the bryll. Na thuaj emrin e dikujt që të ka përkrahur më shumë. Më shumë? Nga artistat? Aha. Kështë përgjeni parin, man, që të ka përkrahur mas shumë tipi kejtve e stradës? Unë vetë kam dalja, guptonës. Më sërë se më kanë djerë dikush që më ka prezentu... Në të aspektin që të ka pushirat. Asnjë, s'kam... Asnjë. Që kjo pytja. A vazhdojnë akoma bashkëpunimi me Rinorin, menagjerin e Tajnës, dhe si është mardhënja me Tajnën? A du të kemi një bashkëpunim nga ju? Menagjimi nuk vazhdojnë. Oke. Por që jemi mishë, edhe... I kemi raportet mirë me njojë tjetërë. And now it's Finem's turn! Yeah! A e din si sa, veta vi me t'marë me shokin vend parë. Ma akina m'shkën zvarë për i orën 4 orë. Jëm ka vite për flakë njoni tjetërën e mojmë. Shok t'i rujnë asit dhe sarë. Rrugës e rizi o benzi
fosile meri me veci. A do mbut ka bari apo Pepsi. Tu e strugë së rizi o vendi. Të nuk jo më vetë po veti treti. Shogjet mo zile meri me veti. A do mbut ka bari apo Pepsi. Ti mora, pare në qepi, pora me koka. S'po mama në benzina stoka, la vida loka. A ke shoshi, si ke cili. A ke shok kujtes kur hyni. Dalim rrug shumë eksplozivi. Hi-hi-hi. On e di se ti keni. Hi-hi-hi. Ki kujtes e me këri. Hi-hi-hi. Se vjen benzin se rizi. Hi-hi-hi. Yeah, yeah, yeah. Finam. Prej tiru në jenë në se qa bohet jo se din ta. Unë e s'jom si ta si unë ku keni pa. Visi ka një bajt ke tiru në nga. Ku ka prej tiru në jenë në se qa bohet jo se din ta. Unë e s'jom si ta si unë ku keni pa. Visi ka një bajt ke tiru në nga. Sa e daj me p***a none thoni u ku ku minone. Finë hem për me këshina pionin. Probleme me mu fali me në toni. Se asoni nuk e boni qa thoni. Bing bing bang tu ke bosh me gang. Mu bo baja ty ala stalen. Pythi ke i qok që ty t'bin kok. Sjenin nga ta bëhen i tap me një got. A më gë se më pot njeti qok. Ne hurot nuk bojna kom plot. Nëse qanda t'jam plot. Nëse s'bin d'akord t'vjet i thy kom. Një sekat e shtat rrug me bosa. Se na jena koza nostra. Me ne ju nuk alojna. Se na vim nga Tirona. Ka prej tiru në jenë në. Se qa bohet jo se din ta. Unë e s'jom si ta si unë ku keni pa. Visi ka një bajt ke tiru në nga. Ku ka prej tiru në jenë në. Se qa bohet jo se din ta. Unë e s'jom si ta si unë ku keni pa. Visi ka një bajt ke tiru në nga. Malin për ty e kalle vetëm e një cigare. Kujtimet e mija jo ti nuk jemo. Sa qëli ka ju e ti ke gjunaj. Ti menon për mu unë t'kam arru me ko. Ti amo, mos u largo. Gato, Malboro, ty mjambo. Nuk dure mo, trupin e bukur e thyrën si kur panda. Jom tu pa andra, dash një jam vranga. Mi amon, ti nuk je mo. Ti nuk je mo. E o, malin për ty e kalle vetëm e një cigare. Kujtimet e mija jo ti nuk je mo. Sa qëli ka ju e ti ke gjunaj. Ti menon për mu unë t'kam arru me ko. Shofim një artë mbi një dem të zjarë tani, që që unë duat shonë nëse jemi gati, dhe të lidhemi me njerë me artën. Ja dhe arta! Cowboyse! Yeah, yeah! Opa! Arta Nitaj, fillojmë!
Çfarë i thua vetes kur del para pasqyrës? Sa me fat që shoket pamje. Po çfarë thot pasqyra kur i del ti para? Dhe unë me fat jam. Çfarë profesioni duhet ketë mashkulli ideal për ty? Nuk je ndaj me profesione mashkullit ideal. Çfarë shikon për herë të parë kush e një mashkull? Cila është gjëja që... Jo, nuk shpëton do të vi për shprap dhe sa të mbarojmë pytjet. Wow! Okej. Pytja ishte, çfarë shikon për herë të parë tek një mashkull? Let me think. Zakonisht flas para se ta shoh. Do i mban sy të mbyllur, po flet. Jo, flas me të kështu, nuk po them live. I që të bisedosh? Po. Bisedoj, diku në telefon, nuk e shof. Oke. Po t'i Roberti. U të një të shekeni në talu kështu. Jem binita. A mërdem, si nuk zunë me mërdem. Tani e prit. Po t'i Roberti, që shikon për e të parë? T'i Roberti, Roberti në ndëgjoj, ka zërin e mirë. Oke. Ta shëthemi më negativ që ke gjuar ose lexuar për vetën tënde. Ka shumë po një... Ky pas ka qenë shumë i keq. Shumë i keq ka qenë. Ajde Arta, se edhe 200 pyetje dhe mbarua. Sa herë të është thyer zemra? Tani s'më është thyer zemra, asë njerë. Po t'ja, ke thyer zemra Arta? Ndo shta. Shumë. Pjesa më seksi e trupit tëndë. Pytjen ma të bukur më rëzut. Ate, e bëjmë prap pytjen qitë. Jo, jo, e ndërojmë tani, e umbet. Ndërojmë, okej. Qfar pëlqen më shumë tek meshkujt, Arta? Të bisedoj. E, po tani qfar pëlqen? Pëlqen butësia, zemra. E mashkullit. Po, e the pyetjen se pjesa e dytë kjo ishte, pjesa preferuar e trupit një mashkull. Po! Marej. Oke, mbyllim, besoj se edhe 12.000 pyetje ishin, po nuk në ndel koha. Falenderit. Bravo, Arta. Me Eduard Trukitje! Happy birthday. Në datë parje, fikë qikë qëri unë se mos merë flakë gjishti. Fikë qikë qëri unë. Në datë parje, falenderoj gjithë dhe e për këtë surprizë, se ndodhin kushte ku dhe ishim gjithë duke festuar, por nuk festojmë do të, shku që kjo për mua shumë. Dhe dëshirë unë dhe themë, nuk e kam sekret, po bë Shqipria, na u plëcun gjithë dëshirat neve. Ja, prye, prye, prye. Se ju mpi dora. Kapitan Flori si Kapitan Amerika. Kapitan Flori si Kapitan Amerika. Tortën do e hamë pasë emisionit. Po, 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 falemderit. Po përçtuarit, në zilni pak tortë, në zilni. Në prini pak tortë, në hamë pak tortë. Falemderit, falemderit. Në troku. Ndërko që Klodi sot, ka përjetuar një kamera të fshetë, por më thanë që e ke superuar me shumë sukses. Tani, stafi e kishin me shumë qepë që të realizonin këtë kamera, ku më shanin mua stafi, sepse e din misin që ne kemi, dhe unë isha shumë dakord të shifja, se shatë të thojët i mraba kave të mi. Ta shojnë pak? Aj, që s'ma bon mu. O, zotë. A ka nërët? Ftume të dhe? Jeni, kardurdo, kardinda.
Po shumë e lodhshme, realisht, domethënë, un kam 150 milion gjëra për të bërë. Domethënë, të gjithë normalisht e shohin nga televizori, është shumë e bukur, po ne shkretëve na del shpirti. Nuk po absolutisht. Plus pastaj Luana është e fiksuar normalisht, edhe qëndron 24 orë për veten punë, tani ka ngelur të na thotë dhe neve që merrni këto krevatet nga shtëpia edhe flini këtu në zyrë. Se të flamën e së shkretën ka sharpur, realisht, dhe më thënë, kjo trisnia është e papërballueshme. Unë kam nisur... Ja, për të dhe lidhën e... Po që ta lidhim, ne, unë, dhe më thënë, kure nisa punën fillin fare, kam qënë 65 kg. Dhe tani jam 57. Mirë ka kërë. I themi do të gjithë Luanët? Që do me janë gjithë Luanës dhe këtë punën, ti themi, Luanë i bëtë gjithë, atë bëjnë e gjithë Luanët dhe një? Po ti themi për mua. Që ti themi? Që e në këtë të mjetë? Ta përshmoj të punë. Jo, po të pak të në prisi rogën. Prisi rogënë, për lori të rëpse Luanës. Luana është njëshë. Luana ndonë me, janë gjithë Luanës e të gjitha. Luana është njëshë, ajo i vendosë to. Ja, të në që të emision. Të ja fërshë të emision? Më për në tonë, Angela. Exactly. Unë do të shonë në regji, të dish, do presa t'je lartë. Angela, do t'i ngrim rogën. Okej. Okay. Të vjetë i shpëndët. Po ju... Që përqafoj një herë? Dhe? Egzot që kam rënë e pësët. Se ju nuk pranoni që të qoheshi, dhe unë duhet të gjeje një me tëtë. Por që shumë fejsi, shumë falem derin. E më mirë, o Flodi. Se nuk të kishin bërë që të mshaje shumë. Ajo vetëm anë konde për punën, por nuk thonë të fjallë të qia për mua. Në drejtë më shumë më dhimë sa e gota. Po pra se sa që për shaja unë, që që... Ajo e shkejta unë fakt, shëqy që stash një lafë atë, zotin. Qa të thoje? Se sa isha të i thonë, po t'i gjike për më thëmë, që gjitha ti atërë, me që s'ke fuqi, i në shpi. Po e lashtë, a shajtë për me. Dë gjë, edhe e kishë me të shiru, edhe e kishë më të ruar. Po të afare ishte që unë shifësha dikë atje. Po. E po, po e shifësha kështë dhe po thesha, që po a i drejshë atje. Që e kamërën? Jo, jo, nuk ka për gjohën, po unë kujtova se një, a i kameramani pa atë urmë, a i shte kameramani shkërës. Edhe këshërën kamerë në tokë. Jo, edhe unë për shifë shakëshërë pasërë dhe thoja, pa, urma im duket, morë dhe unë e i urmë. Pas ka dalë bytësat i qërë. Unë e kisha me jenë të i urma. Qa të të finemi, qa të finem? Pas ka dalë bytësat i qërë. Okej, do kalim të tek. Një shpi që ju e do një fortë, dhe do n Paintball, këtë herë nuk vjen një herë, vjen dy herë në të njëtën kohë. Wow! Në mes të skenës, bashkë me kapitenët. Flori, ti do jeshtë absolutisht me kundështarin që t'janë zish jetën. Ndërsa Gjota do t'jetë me Ardiani që t'janë zi jetën. Po. Dhe ti do jeshtë me mua dhe ne do prezentojmë. Cila anë është e finemit, ju lutem? Jemi okej, kështu i kemi të ndara, shumë bukur. Okej, Gjota, prezentojmë pak këkeni ju dhe Flori pastaj të prezentojë. Pyetje do i bëni njerë ju, njerë, pra njerë për Ardianin, njerë për Finemin, 5 pik për goditje. Të fillojmë me prezentimin? Fillojmë me prezentimin. Azet, Beskalaku, Ronela Hajati, Samanta Karavello, Mozik, Gjensila Mirtezaj, Genta Ismaili, Dhurata Dora, Elvana Gjata, Loredana, Kapital T dhe Kida. Lori? Ndërko, mundësit e përgjigjes për Finemin janë Buta, Fero, Don Fenom, Stresi, Don Gjoni, MC Kresha, Rina, Tajun Andru ose Tajna, S4MM, Ledri Vula, Noizi dhe Enca. Ecim! Zazdojmë, cili apo cila e meriton plotësisht famën që ka marrë? Gjensila. Cili ose cila nga artistët ose artistët aty e ka marrë famën kot? Ose kot? Pa Boart. Pa Boart. Don Gjoni. Cili apo cila ka bler klikime si pas me ndimit tëndë? Kush ka bler? Si pas me ndimit tëndë? Osh një
Është një temë shumë e komplikuar, nuk e di. Fakt nuk e di. S'komplikohet, s'komplikohet. E kam disa në mendje, po nuk e di fakt. S'muj me gjujt këtu. Marim neve pik. Jem keq. Beskallakve. Pikë të kalojnë skuadrës blu. Cili ose cila nga këta që janë këtu, i ka të gjitha klikimet e vërteta. Pra nuk i ka të blera. S'po dëgjohet. S'është biznes i modë këj. Tajna. Vazhdoj më poshtë. Eci pa. Cilit nuk do e refuzoje një bashkëpunim? Apo cilës? Kida! Me cilin nga këta që janë këtu, ti nuk do beson se do bashkëpunoj e kur? S'ma mermenja. Enca! Enca edhe Rina. Ishte edhe e për Encën dhe për Rinën. Okej. Këngët e kujt nuk do dëgjoje kur? O gjujo vla se lojo është. Samantha! Këngët e kujt për këtyre artistëve dëgjon Makin. Makin? Që e dëgjon Makin. MC Kresha, Stresi. Cili nga këta artist është mëj talentuari? Që i dhlajt tatu? Sje! Problem. Cili është mëj talentuari për mendimin tënë? Azet! Cili nga këta që janë këtu është më pak i talentuari? I ka talent, po sësë ka si tjerë, dhe këtu? Se pa gjësësh. Po, më po. A di që im ti. Ledri Vula. Cili ka tekstet më të mira? Dhe të përqetë të kishë shkryti tekst për të? Po, pa tjetër. Oke, zbulum dhe një tjetër. Cili ose cila e kanë tekstin kotë? Ka një këngë për shumë që e kanë tekstin kotë. Se gjithë e ka një... Gjithë. E ka një më të dobët, si që ka një më të mirë. Edhe unë e kam tekstin kotë me i farë venja, kupto? Po që mos të amari për kesh ku shdo që... A shua, ja di bërë. Së katër më më. Lidhe me tekstin, cilin nga të nuk e ka tekstin e bukur, një shka tjetë. Cilin do e hiqe fare nga tregu muzikor, kjo është e rëndë. Cilin do e hiqe fare nga tregu muzikor. Hajde gjuj, jo vla, hajde gjuj. Je bjarë më në ati dhe vla. Ja, tone ka meritu me konë skenë. Tone janë muzikonta që në mirë. Okej. Cili ose cila me ndonë që meritohet vërtet artist të quat? Meriton të quat vërtet artist? Ose artista? Artista janë gjithë të vla, gupta, pos. Artist është... Noizi. MC Kresha. Në cilit apo cilës artiste do të doje të kishe ti? Këngën e cilit? Sigurisë në pojë vje për të shtirë. Cilën këngë? Spot, pjallë, spot, pjallë. Cilit ose cilës ti do i bëjë një dis? Shbo kjo fjallat dis të shi. Kohën toni që pis, sot është dis.
Unë së nësë jam tip që mërë me disë, apo po... Qëfëse të i bëja disë, mos... Ku di qonë? Po më? Po ja bëjë shëjshërore. Peros. Cilit prej këtyre pjesë marzën në këtë tabel, i jep notën 10? Notën 10? 10. Për karrierë? Për qatë dush ti? Noisy. Cila nga vajzat në tabel me ndonë se do ishte idealja për një lidhje dashurie? Mozika! I pas ka provuaj. E, sa i studio ka i... Në këtë punë me shpirti? A unë kësha zemë, më dhejnë. Vëtë se një i kuqë. Nëse puthjen e parë do e jepi njërës nga vajzat në tabelë, cilën do zgjidhje? Gjoda! Sa ki dator pas kemi. Puthjen e parë? Puthjen e parë, fare! Atë, kur ka qenë 11 vjeç, 12 vjeç. Nëse puthin e parë do ja jepje njërës prej vajzave në tabelë, cilën do zgjidhje? Puthin e parë. Parë një të funit. Gjas me ti kënej dërë të ashi pa pupa, këto? Kjo është ideja. Po si kënej dërë të ashi pa pustje, më? Ja për për jabim për tajtë. Tajnë. Pa e mojë mirë. Dhe tani pyetja 1 milion dolarëshe ose 1 milion pikëshe, me cilën për këtyre vajzave këtu ke qenë i lidhur? Ja, më s'kam qenë. S'ke qenë. S'ka me bo? S'ke qenë, s'ke qenë, më qenë. S'ke qenë, s'ke qenë. Kjo qëlloj? Kjo ishe. O finem, qëllove shiko kështë luan. Me atë përcaktohet Luana, se mos nga troj njerës dhe tojnë ke qenë me Luana. Jo, lakë qoftë. Jo, lakë qoftë. Jo, lakë qoftë, kam fjallin se kam respekt se qoftë tjetër syja, kupto. E mirë, zënat me robe. Okej, shkëm të Ardiani. Me cilën nga vajzat në tabel ke qeni lidhur? A më folti se... Në lidhë, janë... Me cire nga vajzat në tabel ke qeni lidhër? S'kom qeni lidhër me asë. O futja gjotës. Ja me asë të femë s'kom qeni lidhër. Kom pas kontakt me një disan, po... Je për plas. Okej. E mbyllëm. E mbyllëm. Sa i bëjnë të gjuajtit në fund? Sa i bëjnë të gjuajtit në fund? Shkarkojnë, shkarkojnë. Shkarkojnë gjithë atë paktin që nuk ma të përgjigjëshin. Okej, kush është përgjigjër më shumë? Shtova, shtova. Njësoj jemi, se dhe Finemi la një përgjigjë pa dhenë, edhe Ardiani la një përgjigjë pa dhenë. Jo, regjia më të që Finemi është përgjigjër më shumë. Që që më nëmërën e pak pikë. Bëdhe për neve... 220 pik me... Jo, jo, 210 edhe 20... 320 pik. Me qenë se gozat kanë qëndruar shumë qetë, është momenti për dance battle. O, kjo më qenë. Ajde, gozat, gozat. Adriana, dhe Klodit do t'jenë për balë Artës dhe Arlindës në kërcim, bashkë me gjithë trupën e baletit, shpejt e shpejt. Qa me bëmë, Renate? Adriana, të kërcim pak. Në kërcim? Unë s'kom lidhe me kërcim e njështë. Ke lidhe, të kile. Lej ato, lej, se të kemi pak që kërcen, Klodit. Në mes të skenës, të gjithë? Gjithë? Tani, ne mund, nuk do me thënë që të kërcim bukur. Do me thënë që të marim aksesin që ti mundim. A fitojmë pika, po?
50 pikja në loj. Adriani, jo, jo. 50 pikja në loj. Këtë në shpirti futi që shmesti me mu, ku di unë? Keni parasysh të në firma kur bën ato dance battle? Që unë kërcej pari, unë i dyti, ashtu do realizohet. Lodi, mos me posë kërcej kërcej, do i them njerëzë që ti ta qanë kërcimin. Okej, shpejtë, shpejtë, të gjithë trupa e baletit. Gocat, quna, ku janë gocat? Tu më zërë. Po këtu vetëm goca ka që do një vetëm ju, aha. Okej, ju do jeni nga Joan, ju do jeni nga Joan, Lui mi organizo pak në një... Në një dance battle, pra, kërcejmë në të parët, pasaj kërcejmë një jutë të gjithë. Kështu edhe nuk i zbres gjallë botë. A jemi gati, regjia. Ja nisim kënga e parë për grupin e kuqë. E fillojnë ata. Po, fillojnë ata. Ecim. Shumë, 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 shumë. Se këngë ti kemi kanë maturi! E vërtej, ju me së që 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 Fitë mos kërsejme! Për zotit, për zotit, po t'isë të këtu të kërsejme në jashtë! Muzika të regote që ne imë më të fort! Êshtë vivi! Gjelët duke o anku në gjelët, mjaftë? Ka rëndësi, rëndësi ka që imë më të fort! Rëndësi ka që anku në gjelët! Në falni, në ka ikur njëra? Në ka ikur njëra! E zëvëndsoj unë! E zëvëndson Flori! Muzika e numër... Ja, ja, Flori dhe të muzikë si që bomë në tani! O, lali, e dusim hapën më të? Flori të futeni në loj?
Unë? Po. Hajde një herë. Ja e zëvendësuar Diana. Finem? Muzik. Nga to valse kështu. Jo, më put, jo! Një sekundë, se nuk e kuptuat. Atër dhe njerë, një muzik të lezeqme, thash. Si të lezeqme, për ne? Një muzik. Bërë një këto romantik. Ja, dhe njerë, një apra luj, një... Për ne të shkret? Një sensuale, një... Si kemi fare? Finemi refuzon të kërcej. E për i ftyrën direkt me nerva, kështu nuk e nga të smoj. E Risa do të Artjani këndoj shumë bukur, ishte gjithë kohës. Që bjen që nuk di me kërcyja, po jo. Kush i merë pikët? Ne, ne, si kush? Ne, se, pse? Ja, si ju, po si ju. Si ju. Edhe ne, edhe ne, edhe ne. Amo skuadra kuqe, e. Një se tonë, se nga ka arë larta. Ajde arta pak? E, kjo ja ka kjo ke. Ta një nga duhet një muzik nga ato dhe Piko të i vendos me këtë muzik. Je vinu e arën muzik nga jo Ardianit, ajo nga duhet. Piko t'i bom nësa. Në përpërësë se krejtë. Super, super, super. Po ta një një përpërë. Qa ka hejtë shkrejtë atë më fërku. Të njëtë një përre. Të njëtë një. A e bëra? E bëra. Isha kërë. Ani përpërë me të finemi të kërcejnë. A e bëra. Këtë kërcejnë. E bëre pa e fundin në gjithë. Në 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 në. Okej, 50 pik skuadra e kuqe. 50 për e sa do. Shqy. Morim qik me rrallë. Super kërcim unë me Gjodi. Super kërcim shumë atë gosë. Super kërcim bashkë, ma ne pikun. Po së kënashim me pak. Kërcimi i ti me Gjodi, kush e nërë, tje? Po,
pastaj e merr ai që peshon më shumë. Pastaj futi për gjithë atë performancë. Pa diskutim. Por ne ishim çik më përgatitur. E vetme gjë që na u mor neve ishte spakata në fund, asnjë gjë tjetër, asnjë gjë tjetër. Edhe jeni shumë me spakata në fund. O xhot, lipsi për tavolina se trash zonën tash, hajde. Pozicionohemi. Bëj do spakata. Pozicionohemi. Faleminderit truaj baletit, mos u largoni, tani do këndoj. Sa më me pik në këtë, në këtë. Sa dush, sa të lënë zemër ty. Sa të lënë zemër. Jeni varë fare më raft pika. Jo. Ja do vi një gol tani dhe do po realizuar kënë 50 pikë. Mret i lojës! Po, shumë e përshirë! Unë... Me këtë lojën, unë jam plotësisht i gachëm të japë pikës Gjodës, se e meritohë Gjodës, si në komë, si ullë, është e pikën dhe shkurta bishë, që që i ke halal të pikët. Gjodës, do të bësh në një ushtrim tjetër për në një nga të fëtuarit? Me seksi. Me seksin e ke, a? Me seksin. Arta. Seksi të thritën. Seksi, pas ta i lam takimin, jo tani, lërë telefonin. Qfar do? Do dyja, një brune i bjonde në kërkim. A ishim kërkim? Hajde këtu të ishim kërkim. Ha njerë, hajde, hajde. A kemi që të bërë? Po. Na duhet tapet palestre. Se di si u me gjunjët. Ajo ushtronë shumë, e ke namë. Gjunjët, shpirti, gjunjët. Bëjmë këtë bashkë. Ullë është në gjunjët me mu? Bashkë të dyja? Si e do një pamjën, kështu apo kështu? Kështu si qeni. Shofi Gjoda mirë, po pa Gjoda mirë. O Ardja. A ke heqë? Gjapim pak, ja, s'ka gjëmë. A jemi. Ansore. Tas! Po, po. Po, laj, këtu. Ju më lartë, këtu, shumë i gjurën, po e këtu. Këtu, këtu. Aje trukin brezit të ashtu. Gjodo, po e dhe një u këmë? Unë po e bëjmë mirë dhe të gjodit. Doje, doje sa të ashtonë. Se ullëm gjunjë të ashtu. Ushtrimi që ku kishim nevoj, ka ishtë doja. Edhe pas ta jeni për në skrë. Shiko që farë fati ka kërë instruktore. Sa e bo palestër tjarta në javë? 6 herë. 6 herë? Të delë kohat bërë 6 herë në javë? Mos më të njerë në javë? Ti e mbanë gjithë këtë vend, ku delë të koty? Sepse nuk damë, kjo e ka kuptuar, se sa mirë. Shkojnë me dëshirë, me qimë? Shkojnë dëshirë të ma dhe bilës. Të mundon të bërë të gjata. O Flodo, po unë, po në mirën. Le temi që ti ishe gjamë pare. Ardian, do këndojmë? Do këndojmë? Do promovojmë këngën më të rej që ishte super e bukur, sa klike memoria jo në kaqë pak gjithë. Gjuljet, mas Gjuljetës kemi projekte të tjera, se me si po presin. Do, normalisht që kam edhe tjera projekte, edhe me fine me kemi një projekte. A kemi bashkëpunime, a kemi materiale, a kemi album, qëfar kemi nga ti? Jo, i qes kong, si më vinë kështu, studio. A kanë dikuar edhe atje ku jeton ti që është ja pandemis edhe në tjeton në Gjermani? Normalisht, nuk ka shumë koncerte, nuk ka shumë, vetëm nëse ka kështu me ullëse, kuptonë? E guptoj. Por nuk është një takon ajësia, apo jo? Nuk është normalisht që jo. Skena për ty, fife të pret me capive tjetë të vogla. Welcome on the stage. Mënë si Ardian Bihi. Qështje? Rigit, mas mas tu? Alles gut, alles gut, alles gut. Zeja gut, zeja gut. Alles gut. Alles top. Ja, ja, top, top. Perfekt. Se e këthym pak në Gjermanisht, i shola së të pengon Luan. Qëse se, vazhdoj me pytjet. Po. Je rahatuar shumë këto ko. A je rahat, a je i qetë? Shumë. Rahat. Rahat, a? Njona pikongve tua, Matreja, është modela. Po. Kush është kjo modele me këmë të gjata të cilës ja dedikove këtë këngë? Zdi, unë jam inspiru paka shumë në diskoteke, e kom po një femën kështu, të kërcy. E të kam e të në krya? Nuk kam e të në krya, se u kanë shumë e fëtoft, shumë e bukur, shumë e fëtoft, nuk ka full me asë një mashkuj, dhe nuk ka dalë, dhe më thonë, nuk ka arë këtë tekst, të jetë u këcy me kam të gjata, zemën e në ke hupë, nuk e len asë një mashkuj. Nej!
guys. Një super të ardhur kitje. Po të bashkëpunimi me artistin Mude, të dua, kujt i thot Ardiani? Të dua, i thëmë për zotit në anëstime, se për momentin nuk kam dashnore. Për një me a? Ja. E në anëstane a kiti diku qatë konga? Jo. Fjallën të dua, i thëmë vetë masojna, për momentin. Okej. Okay. Nashtë të ndruhet. Inshallah. Nashtë të inshallah. Inshallah. Juliet është projekti jo të i fundit dhe u prit mjaft mirë nga publiku. A ka ndo një prapasken bi këtë projekt? A ka naj kush që është mrapa që... Po, une këta kom spigu pak a shumë, Juliet ban fjallë për një femët që nuk është më. Këpëton? Okej. Ka qenë Juliet, tani e kemi vetëm fotot, kështu që ajo ko është ku. Edhe ja kom dituru qasoj qikës që i kom thonë ma herët qasoj. E kite diku? Po. Okej, nice. Dhe pytja e fundet. Para se të performosh, këndo një mesaj për Julietën që të ka rëmbyrë zemrën? Për atë Sabrinën. Se e majtë amenamin. O jo mërë, unë për veti mendoj që... Zdi që a thëmë, unë është pak prekse. Pak prekse? A së pëdë me fulë kujë gjatë? Futja. Futja? Okej. Ladies and gentlemen, Ardian Bujupe. Përndej shumë.
palese me qenë se tash pak më parë që nuk më del koha. Ja, Klodi, po ta plotësoj të shirën. Apo nuk bëhet palestra në këtë farë gjendje? Edhe në emision bëhet palestra, imaginohet që a bëhet të shpia të. Të shpia unë bëjë kokër gjumi se jam e lodhur. Klodi e në mes të skenës. Sepse në pak palestra e vërtet është për ty. Sfida jote është kështu. Hiqi taka, se zbesoj që do vrapo shumë. Me që se i atletet, do e rikëthejmë në vëmëndje pak këtë moment. Se jam e bindu që kanë qef njerëzit. I kam armalit të qojnë se sa fort vrapoti. Jo këmbët në ajër, këmbët në tokë. Lëndë më se ka qef, lëndë më se ka qef. Kush do më qenë spital pas dhe, kush probleme? Po qa, këtë se ke problem farë. Jo, prej pantalonave. E dyko është vështërsia. Shpirti ti dori shtu? Jo, zemra. Jo unë. Dori Flori, vështërsia është që do të bëhen sa pyetje ndërko. Me spec. Me spec. Flori, e atë dudem? Unë parë se të vi Flori të mbëj pyetje. Para se Flori të më bëj pyetjet, dua të them dy fjalë ose tre fjalë, nuk e di se sa fjalë, për dy goca tona nga Kosova, shqiptarë të Kosovës, siç nuk e di e dini apo se dini dhe unë jam e origjinë kosovare, po kam lindur në Tiranë. Duket të darta. Por, du me thënë që ju jeni më të bukra, më të dashura, më të sinqerta se ne të Tiranës. Na e putin edhe. More vesh të Luana. O Klodi. Ne zbëjmë në këtej. Flori, rritja pak shpicin se... Duke rritur vetëm se zbëjile. Ska nevoj, du me thënë. Nuk ka frikë Klodi nga pista, është pista që ka frikë nga Klodi. Jam duke rritur vetë. Pyetja e parë, Klodi. Urdha. Qëfar bën dush ti përveç se lahesh? Qëfar bën dush? Fërkohem. Fërkohem dhe sa dhe bërë. Fjala më e pistë vrapi që përdorë kërë jeme nerva. Pik mamin. Pik mamin. O, Klodi. A ka pasur ndo një flirtim mi disteje dhe... Kujt ma? Dikujt. Regjizori. Dhe i mashkulli gjatë stërvitjes. Asier, ne kemi qenë katunar farë kërë kemi qenë sport, Leli. Po mirë. Me që nuk ka patur një mashkull që kemi flirtuar. Po në i femër, ka flirtuar me? Jo, më lërë shoft. Mos në tram. Jo, zhë. Zhë, mirë. Mashkulli... Mashkulli në sport. Në sport, në sport. Në sport për e, jo. Si pas të je, mashkulli shqiptar me trupin më të bukur. Mashkulli shqiptar me trupin më të bukur, mos me pas bark, me pas shpatullon. Për shumbu. I gjati shkurtër s'ka problem shpirtër. Bravo, zëma. Shimë më qasë suporti. Pra nuk ka një mashkulli shqiptar nga ta që një ti, du më thëmë, që me ndonë që ka trupin më të bukur. A, do në me emër. Ora, me emër, me emër. Mashkulli shqiptar. Që t'jetë në kompleks, që mos ketë bark, që t'ketë shpatula, që t'ketë vithë. Kjeske? Sa t'dush, Lali. Flori. Shu që nuk po t'a bëj pyetje në radhës se cila është gjëja parë që shetë e kënjë mashkull, sepse sa po e the që... Jo, nuk shofë për barku, nuk të mashkull, jo. A, oke. E kishëm meshkët në përgjësi. Të mashkulli unë shikojë... Sinceritetin, se më bëgë lëzhet është gjitha duke thonë gjithë këtë pjesë, për unë kam sinceritetin. Lali birë i shkurt, pëmë, i lafë. Dhe të më besoj, se më lovë, më pëlqenë. Unë të të pa ty u lodha, imagino. Dhe të më dojë këshu si që jam, pasë djetë jam pak të i vështirë këshu. Klodi, a ke trahtuar në njerë, apo të kanë trahtuar në njerë? Ose me ndonë se ke trahtuar, ose me ndonë se të kanë trahtuar? Unë në lidhje, historikisht nuk kam trahtuar kur, dhe kur jam, jam me dikët. Usë, ja? Në momentin që mua mund të më pëlqej dikët tjetër, i themë rëpafshëm dhe i ki, si që është bërë. Po, bravo, bravo. Pak e zkohë më parë, u ka thënë sportistëve të ikin nga Shqipëria. O ti vetë pëse ndënje? Isha pak budale, se mora veshat e pjesën dhe tarizmin tim,
Shumë sendeta, sepse duke e ditur që shpeshere kam thënë që sportistët dhe artistët janë ambasadorët e çdo shteti që përfaqësojnë, dhe dihet flamurin ne ngren, as diplomatët dhe politikanët si që kemi pasur deri tani, por zero është vlerësimi. Prandaj pse jo, mos të shkojnë, duke parë se sa na vlerësojnë, kur shkojnë në shtetet e tjera, sa do mund të majnë Greqin për racizëm, po mua më majnë një princesh të vërtet kur shkojnë në Greqi. Dhe pse mos të largohen atje ku të vlerësojnë, jo vetëm ekonomikisht, po dhe si person. Një apel shumë i fort fakt për gjithë politikën shqiptare që në gjithë këto vite sportin e do ta përdorin, sportin dhe artin duan ta përdorin vetëm kur kanë mitingje. Për të ardhur keq. Je gjithnjë pranë njerëzve në nevojë. Bamirë se ke lindur apo je bërë me kalimin e viteve. Kjo është pyetje që fakt ne kuptojmë. Ne kemi gjetë nënës time, se nënës time i kanë thënë nën Tereza. Në shtëpi time gjithmonë ka pasjen plot, tavolina plot, dhe atëherë dhomë me kuzhinë që kemi pasur, ne kemi pas me drasa, në fakt, jo me qimento, dhe shtronë të mami jurgam, dhe gjithë dhe thonë, mushtar, fjuqeriu, barkas, shtriu, 20 veta, atë, dhe njëri mësuk. Që që nuk është rastësish me kjo gjë, për ata që kanë bëgët pytjen. Dhe pytje fundit, nëse nesër do zgjidheshe deputete, cili është premtimi që do bëje nga skena Shikoku Shluan? Nuk do ndryshoj dhe emë kjo Klodi e përërshme. Ta ullin të shi. Po busa e pas ka pasur shpejtësin, me doja që nuk po vrapoje. Ne kisha shumë, po e kam pletun, dhe nuk mërë fajtë. Ishe ke 7 pikca. Okej, pozicionohemi, meri këpucën të dorës e tje sportive, apo do i veshësh? Ashtu. Tani, para se të kalojmë tek një skeç i rrezikshëm që do ketë Adriana dhe Gjoda, dua të kalojmë tek pyetja orkestrës. Sa pik do jemi, sa pik jemi ne tani, se dini ju. Ja duja them unë. Sa kena me bu? Se mure vesh. Pas kemi skeç. Skuadra Blu, bashkë për përgjigjet e Klodit. Jemi 300 pik. Baba. Jo, se prezim gjithmonë që t'jena ato 500, 600, për në jemi qënë. Skuadra e kuqe, 380 pik. Atër. Kemi frikë gëzohemi, pra ndaj. Të ju japë një mundësi për t'u barazuar. Po? Pra, 80 pik, edhe pse orkestra e ka gjithmonë me 50 pik mund lojën. Këtëri e keni 80 pik, mundësi për të barazuar. Duhet më këtëri përgjigje nga pyetja që të bëjë orkestra, Arjan Gjici. Haj, si e? Je gati? Mirë, Luana, besoj se kjo pyetja është bërë kastile për Gjotën, që të da gjejë përgjigjen përse. Po prit mo, po pse e thua? Jo, nuk e thash. Po e thua, e the, pa the. Nuk e thash e jo, thuja të bërë saletë me flutron, thuja të bërë saletë me flutron. Atër, 80 pik në rase në vetëm 10 sekonda me jep një përgjigje në sakt. Finem, jeni gati? Shumë gati. Jepi. Një person del në shi dhe nuk i laket as një fije floku. Pse? 10, 9. Nuk e mora vesh pyetjen. Një person del në shi e gjeti Finem dhe nuk i laket as një fije floku. Se Finem? Po që s'ka flok. Gjotë që rrës. Që e gjeti. Më falj. Bravo! Si mund të dhurosh 80 pik, të ja thëmë, kjo lidhet me Gjodën, dhe kjo gjë e gjëzë, a qa ishte kjo? Si po nuk është se ishte shumë e vështirë, falim dhe, po, s'ka që në e 50, nuk i dumë të 10, në e 50. 50, 50, 50, nuk për e apte dhe, dhe përtej, sa janë i ndimove shumë, nuk me lidhet me Gjodën, harrova që jam dhe qërës. Po qa të presim Gjodit pytin të ndeneve? Mu ma hupe, kër e tha për Gjodën, unë e krejt tjetër shka me ndojsh. Shka gjo, 50 pik. Ajo ishte thjesht një ndim për të gjithë. Për këta, pra, se këta e kishë mundësi, nuk ka problem. 50 pik, 350 me 380, pra pjeni për para. Nuk duham të vjetë 50. Por, me qënë zë janë, e kam... Hajde, mi silni njërë vezët, hajde. Se ka një pese që vinë me vezë ikin prap, vinë me vezë ikin prap. Nuk ka marrë ria. Të zira, ka marrë. A janë të zira? Do të bëjmë. Pa, hapet zëri. Por jo, qëfar të bëjmë? Skuadra Blu, në mesë skenës pak i lutem të gjithë, keni mundësit fitoni? Po, të gjithë. Të gjithë ne.
se cili nga ju, njerë vetëm skuadra blu, pas e skuadra kuqe, se cili nga ju duhet marrë nga një lukë? Edhe ne? Katër pra, katër. A më Gjode, edhe ne? Po edhe ti pra. Klodi mërë të një lukë. Më thaj se daja, vezën, erë dhe gjithë. Duhet ta vendosë një lukën në gojë. Dhe mbi të vezën. Shikë e ke lukë shumë. Po, po. Po, po, se këshu sëri. Në rase, dhe në të njëtën moment duhet të kërceni. Në rase nuk ju bie veza, se cilin nga ju ka 10 pikë. Kujtë ju bie, humbet pikët dhe ja falë skuadrës kundështare. O, zotë. Edhe ato të njëtën gjithë dhe bëjnë. E ke gati? Edhe ne. Që nga hajmë gjithë më në parët? Që paske që përfit? Vdes të? Finem, je gati? Filo muzika! Nuk e përsu që mund të ambashë. Gjodo që mu pëj bikë të arinetës. Muzikë, muzika vjene për shpejtojt që duhet kërceni se pas muzikës, e? Muzikë! Shumë, më s'kini me rakë, me një lukët të më. Koron kena, s'kina gjithë. Ardian? Në një lejmë ta. Gati. Për të mira, ju arqë, në gëzirë. Një halva, në i torë, në i gjëa. Ja që farë të zënë që këku shluan. Ej, duhet gëtëseni, ja? Ja, duhet bërë një kaqë. Që nga bëjnë hile. Muzik. 20 pikë të shirë. Po, Flori po e qante, po mirë duhet të duhet të në që Flori dhe grupi i kush për kërcenin me vërte. E pra, jo si ju. Në ishtë këshu. Që thojmë një? Po, ka me beli nga mundin. Dani, mund t'ju japë dhe një mundësi në rrasë të kërcenit a mamë. Që të më shika tja? Jo, jo, ja, ja, prova në shqisi. A i për një pili dhe një shka. Ti gjotë dhe rrjen dhe dhe di bëhe këshu. Mirë, 10 p që të përnda që këshosh loja? Ne kërcu më mirë edhe aty kur ne... Ja, ja, ja! Lirë, lirë, në shofim, ku që ka drejtë më shumë? Sa e në njështi për para me... Ajta shtë... O e kemi drejtë me... Apo talën me mua se jam i vogël, thotit. Po ja japë 10 pikës këtyre, se ta një s'kam qërë të bëj. Po jepi më jemi më shirë... 10 pikë, skuadra blu. Mirë, kemi mbritur në fund të kësaj pjesë, apo jo? Kam arruar të i them skuadrës timi që duhet përgatisi pyetje për skuadrën tjetër. Kam përshume se këtë da marim në shumë pikë se janë përgatitur, me që ta të thuaj atani. Okej, duhet përgatisim nga një pyetje... Pra të që keni përbal. Pra të që keni përbal. Pra Arlinda për... Pyetja më e vështirë merë 10 pikë. Pra Adria. Përgjigja më e sinqertë merë 5 pikë, dhe në rrasë se nuk përgjigjet personi, pikët kalojnë të skuadrë kundërshtare. Përgjigja më e sinqertë 5 pikë? Po. Sa ka rrasë sinqeriteti, Milari. Bravo! Bravo! Bëjë 10 paktën. Jo, përgjigja më e sinqertë dënohet. Po, së mund të bëjmë edhe pytje në përgjigje njësoj. Ja, ja, absolutisht ja. Tani. Adriana,
Po shkëmbeni numrat? Jo, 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 jo. Po shkëmbeni pyetjet? Unë jam, unë jam nga Trestarja. Pyetjen tënde për Ajlindën e ke? Më tha sa është data sot. Shohim pyetjen. Okej. Nëse ju kërkohet nga djali jot me shku me jetu në Londër, a e kishit lënë Shqipërinë? Për të shkuar në Londër shkoj me qejf të madh, po mendoj që djali duhet të jetojë vetëm, se është mjaftueshmërisht i rritur, nuk jetoj vetëm me mamin. Megjithatë natyrisht e le Shqipërinë, nuk është se po. Okej. Quhet Zitoni. Pyetja jote për Adrianin. Unë në fakt, Adrian, dua ta pyes, cili është ai personazh në filmat e tu ku ti e ke gjendur shumë pranë vetes? Le të themi, cili personazh të cilit i ngjan edhe në jetën e të vërtetë? Në jetë nuk më ngjan asnjë personazh, po po e përmendi çam ka lënë më shumë ti përshtypje, mbasi që ka qenë edhe i bazuar në ngjarje të vërtetë, është roli i lumes tek filmi Zona. Që më ka përmbush ma shumë. Okej, quhet. Finem, pyetjen për Ardianin. Po. Jam gjithsu e vesha do e pyesësh. Ardianin e kisha pyet që kush artist të duket ose është për ty më i mirë në Shqipëri. Shqipëni? Pyetje e mirë, një nga të pyetjet që ne bëjmë në Shikoj Kush Luan, bravo, 10 pikë, skuadra blu. A unë shasë, po së përgjish, s'ka jo. Pyetjet të kalojnë prapë ty, por nëse nuk përgjigjet. Emrin. Tash politikisht... Politikisht mirë, korrekt. Që të marrën pikë. Thë nga të rritë është finemi. Shumë talenta, Shqipënia, shumë talenta. Me qenë si jene akon bashkë në studio, për momentin besoj që ti e ki talentën ma të malë, për momentin. Ku e kam atë Fifin që ta e thotë regullin? Hajde Fifin pak thua e regullin. Ma qëras pak atër me capit. Shko thua e pak Adrianit. A të shkoj kështu drejt për drejt? Po, direkt. I dashur Adrian Bujupi, më fali kojt je? Shtinit. I bashkë përshinalia? Po, bravo. Herojt, kajki? Orlat. Orlat. Dojt i kam drenic. Drenica ka, një drenica, regullat e Shiko Kush Luan janë që njerëzit që janë këtu zbën mi livdu. Se fulla ta mon kështu të si e kalzova. Më kalzoj pak ma heret. Oj ti qika, këni zbë punu këtu a? Po, arta, arta, vash dujet pjese Shiko Kush Luan. E njoftëm si shumë. Bravo, arta. Ardian? Një tjetër emër nga duhet, për ndryshe pika le të shkoj finemit. Elvona Gjata. Po, të drejt, quat. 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 O thash artist, jo artiste. E dojë të qunë ti shumë. E dojë të qunë më zemë. E dojë të qunë, e dojë të qunë. Jo, s'karën si jam. E nëzore dhe gotëm. O thash artist, jo artiste. O kisa dushmëre, thuje një se kërkurin asim e të hatre. O e tha finemi, më që apun e kiri pëshirë. Numër një. Moshkull. Numër një moshkull. A ke pytja... Numër një s'ka këtu, vëlla, po. Numër një s'ka këtu. Kush është artisti ma i mirë? Kush pëllqen ty si artist? Për Shqipëri. Moshkull. Artistik i mirë është, për shembol, Alban Skenderaj për mu. Kje drejt. Kjo pytja i merit, kjo... I merit o një zetë. Nuk do i cërqen nga emra të artisteve që tonë. Po mi ma se një zetë i merit. Ardian, quhet pika, 10 pikse nga se dy emra, eci me... Prap dini ke artiste, po. Finem, kur me ndonë ti në cilën pik, me ndonë që ke arrit bollë dhe mo nuk ke... Unë ja thash dhej në cilën pik me ndojnë me shku. Po. Unë ja thash edhe Luanës që zdu të arris asjerë maje, në kuptohën, vetëm lartë du t'hypi. Ska dhe më thonë, kur nuk ke rahatë, vla. Fare. Po pëse si apëm pytje në njëjtë? Si? Jana, bërë të një, s'ka që të vimbo. Kurja ke posë të se këmni, për zotin? Që si apën pytje në njëjtë që të bëri. Pytje në njëjtë që të bëni ajë, pëse si apën edhe ti. A e bërë të një, a... E bërë, e quajmë. Ishte pytje pak të bëtyur. Unë e komëndu që ka qenë pytje shumë, kështu... Shumë e fortë, ë? Dur poshtë këta. Ta më qatë, e më qatë. E dhe, e fleshtë Kloti, pyetjen për Artën.
Me që kishte ditëlindjen afër, më e pyetur çfarë ditëlindje, çfarë dhuratë ke marrë për ditëlindjen, dhurata që të ka ngelur në mendje. Mos u përgjigj se është siklesme Blondi se u duk sikur fola unë. Jo mundu me thirr në momentin e fundit krejt njerëzit, veç mos me mbledh dhurata, veç me ardh krejt. Kështu që po përmendi diçka specifike, dhurat kanë qenë shoqënia që më kanë ardhur dhe jam kënaq shumë atnat. Politikone. Dynem, ka një dhurasë, s'ka mundësi tani ta keni lënë pa dhuratë. S'ko marrë dhurat, qa me përmend. I pako qëmë qakiza, i pako qëmë qakiza, i pako qëmë qakiza. Jo, pa të ndigjojnë ato sot. Por e sinqertë, të shpërgjënë e sinqertë. E sinqertë, shpia dhuratë. Okej, nëse s'ka marrë, po unë e vej dorën zjarë që ka marrë. Ose dhe pa më në më Arta, pyetjen për Plotin. Nëse do duhet t'i leje ushtrimet, jetën që e bën tani për kur e gjen atë princin që jenë kërkim, a do i leje? A i li? Direkte. Pyetje shumë e mirë. I vazhdo në ushtrime të knejt. Gjoda, Flori, a keni ju pyetje për njëri tjetërin? Po, më thëna duen pik. Gjoda, jepi. Jepi, Gjoda. Lalite, a do i leje portokallin apo profesionin, në qofë se do të ofronin një post politik? I botë të dhe shumë e mirë. Jo, është pytje, nuk është pytje super... Nuk është pytje, kjo nuk futet e pytje në nësë muze, por realisht do me thonë... Jo, pra është pytje e mirë. Atër, përgjigja ime është ditën që politika dhe i shërbej popullit ashtu si që shërben arti, atë ditë po dhe lija. Bravo! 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 Quet, absolutisht, super. Është diplomat. Dhe pyetja ime është, në shumë role që ne kemi lozur bashkë gjatë gjithë tyre viteve, cili është ai rol që ti e kujton në njërë shpesh edhe të mekë, pra, se unë e mendova nga... Janë shumë. Por në një që... Po, te... Për shumë, duke në grëmbuk, fillon e që shumë. Po, më kujtohet të... Të qifti, po më vjen më... Në është i përshemë që mërë të jave të qifti, mërë dhe nga babe birë. Ja, e pra e këtë qështë. Te babe birë, te ka jo që ishim duke gjujt me dinamit, më kujtohet, do me thëmë, përveç numri që ishte i lezeqëm, ishte pjesa që mu flori multe pantalonat nga mrapa, më kuptonë se kisha marë plumë në tule unë. Po kjo, një uri që më shumë, pamje në kishtë e kjo, u një shak shumë, që një të mbo. Okej, kalujem në publicitet, mos arroni që gjatë publiciteteve kemi disa momente backstage do të ftuarve, kështë që mos e humbisni para dhe pas publiciteteve, dhe do ndalimi të pjesa e fundit, ndalje ose prisni që da kuptoni. Të fundit, si që shini, kemi ndaje ose kovën. Po ta bëjon këshu këtë përshëllë, ta një më bëjë gjithë shka në fityr. Por, nuk do jenë mund ajo fatlumja, ose fatkeqja, do jenë tëftuarit. Do vini pak gjithë në mes të skenës, ju lutem. Ua, të rëshkiske, patinajsh. I desë më shkatë në minë ato padashe. Se cili nga ju, duhet të zjedhi një kovë, vëtëm nga e mojit, që janë të vendosur të kova. Zgjidhni pozicionin dhe qëndroni poshtë kovës. Gjyrës së skuadrës tuaj, pra blu kuq, blu kuq. Zgjidh pak Ardian, ku do të qëndrosh? Arta, Arlinda.
Zili vendi. Okej, okay, Klodi. O Floro. Po më përshtatës me kesh. Klodi duhet të skuadra jote, blu. Duhesh blu. Një sekund se të rrëmë. Okej, okay, Alinda të ngeli me shkelje syre. Shkelje më pas syre, bre. Rini poshtë. Klodi që ndro poshtë. Të bluja. Oj, më oj. Ideja është që ose duhet të përgjigjen, ose duhet të... Të rishin. Të të rishin diritarin edhe... Se përpën qatë fëtë. Të shkunden e aty. Pyetja parë për Klodianën. Klodin. Ej, Klod. Hi. Cilës politikanët Partisë Demokratike do të merrin përsipër t'ja rregullojë trupin? Thuaj sot një emër në Shikoku Shluan ose... Cilës politikan apo politikane? Politikane. Politikane. Ne. Dhurata Çupit. Mos e të rish. Quhet 5 pik. Shpëtove. Edhe. Për artën. Arta, te xhoda, te xhoda. Për para disa muajsh kanë qarkulluar në internet disa foto të tuat nudo si dhe një bisedin time me një mashkull. Oh. A ke dijeni se si u përhapën ato foto, na trego sot në Shikoku Shluan ose Kovën? E publikova unë emrin e asaj gocës, që si shohëm foto, si janë të mijat. A, oke, se disha me të kërku foton. Edhe pytja u bëgabim. Po s'ka gjë. Kështu që... Se se që e si përgjigje mirë. A se nuk shumë përgjigje në artës, arta dhe njerë të lutëm. Që pytja është bëgabim. Se? E ka deklaru që nuk është tjo. Po e kam deklaru, nuk janë fotot e mija, po t'ishin të mija. A nuk janë si pytja. Nuk është shtyra jo dhe unë nuk kam parë fotot të drejta. Jo, se publikova dhe emrin edhe nuk përkasin me mua as pak, as fjallet as gjë. Pra është e sajuar e gjithë historia. E sajuar e gjithë. Të betohem që si ishte pytja ime, këshma dhamë. Jo, së shpaja. Okej, quet. Pyetje për Adrianën. Adriana, ti je një nga aktorët më të mira dhe të vlerësuara shqiptare, jo vetëm në Kosovë, por edhe në Shqipëri. Por sot, në Shikoku Shluan, duam të na thuash dy emra të njohur aktorësh që ti mendon se është, se janë, domethënë, më i talentuar dhe cili më pak i talentuari. Më i talentuar, më pak. Thua, je, ose Kovën. Ose Kovën. Je. Nuk i kam bërë pyetje. Po e shpirti se nuk i ngelat me atyre. Po e shloj. Më shumë i talentuar edhe... Njizu i për artën, po. Njizu i për artën, po. Arta është më pak e talentuar. Kifi. Nuk lejohet. Nuk lejohet, nuk lejohet. Të përmendim. Jo, se... Jo, nuk lejohet nuk lejohet brenda këtu. Se të lejohet brenda këtu. Ja, Fifi erdi. Ja, Fifi erdi. Se edhe Klodi ka shpar të bëmë të një këti, po unë. Erdi Fifi. Së lejohet. Okej, Arta... Gjini Arti. Elezaj. Arta Elezaj nuk është e talentuar. O, zët. Është më pak e talentuar se... Po, është më pak e talentuar. Se Filanjat, ose se... Kuku... Dhe një që e kishë... E për mirë që e din që është shumë i mirë. O, ne i kam ata është superior që jam, po ne do të me gjithë... Hej! E, po ju të nërgohës! Se ciza ishte! Nuk i morën, nuk i morën. Po ti i kemë të keshën! Nuk ti i kemë. Nuk ti i kemë. Tamam. Marë që i kemë. Jo, si marë. Jo, nuk i marë. Nuk i marë. Nuk i marë. Nuk i marë. Ma, jo të talentuarë. Ti po atë me thonë veç më të mirë. Po, ama jo, se ka shumë të mirë. Ka shumë të mirë. Më vjen shumë të mirë. E të rika? Ja, i morën pikët, i morën, i morën, i morën. I morën. Sa një në 5 vetë, apo? A i mori me dhe nese, do në... Zica, Zica, Arta. Zot. Po sa najs duket? E, për shumë. Sa që përte? E, si kuku. Oj, jo, që ka mon si për Halloween. Sta frita ti. Vazhdojmë. Halloween. Sorry. Atër, Arlinda, si pas te cili prej personajeve publike është më i lexuar dhe cili është më pak i lexuar? Ndaj sot në Shikoku Shluan dy emra ose Kovën. Në fjok s'ke shumë. Muja, unë më thosha vetëm një emër se nuk duhet nga trojë më me këto mua bete. Një sekund, se po të thoja më pak i ledzuar. Jo, do të ishë mikrofonin. Më duhet të ishë mikrofonin në rrasë se do e të ishë Shkovën, sepse edhe për Adrianën më bërë. Më jone mu largu, mu pas të rupak. Jo, shaj shumë e kesë. Më pak i ledzuar. Me heke të mikrofon. Bëu gati, motër. Shumë të ledzuar. Po të bëjë kështu ti, po filanë s'po ta the memën. Kur s'ka rriqet është. Ska gjë, mos nga tro, më mirë Kovën. Po e mbajon mikrofonin. Po Kovën, zdo frasi. Një, aty, fort. Dy. Në e bërë me qëri. Shit, shit, shit. Bravo. Super sportive, Arlinda Duda, një duar të rëkytje ju dhute.
je mirë, më jep mikrofonin, mikrofonin. Je mirë. Shpëtove. Sa e bukur dukesh me flokë të lagura. Ej, 20 pikë absolutisht merituara. Faleminderit Adi. O zot. Prit finem, mos u bogati ende. Të pëlqeu, a? Unë dua të them diçka që gjithmonë me këtë lojë me kova, gocat kanë më shumë guxim se çunat, nuk e di pse. E vërtet, kështu që është për ju dy mesazhi. Mesazhi është për ju të dy. Jo, edhe ku ka pyetje të tjera. Gocat kanë më prime. Atëherë, pyetjen. Finem, midis noizit dhe stresit. Ndaj sot në Shikoku shluan, cilin zgjedh mes tyre si reperin më të mirë ose kovën? O Gjoden, një mojë qikë më Gjoden, se u knojë që të pa. Po, pra, Gjoda. Po, gjithë me në, prit. Ja. Prit. Prit me ta eqim këtë. Se më qa pas ka. Mikrofona. Ama Gjoden. Ashtë i Gjoden për Gjoden, aj. Ama, qëllë. Ta, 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 ta. Ja, më nuk duhet zbërthuja si Gjoden. O, Zot, në të meruat. Jemi gati. Një, dy. Asgjë. Qyqa. U trashgosh. Asgjë u të alarmuar. Prit, Ardian, mos po me hini. Ardian. Po më dojë të shohi që farë ka. Një gjë për ty pas kanë shkryt li, për shive sa është pytja nga largë. Pas qatë që e ka këto mas mirë të. Nuk është ferë që kjo. Cili nga bashkëpunimet e tua të deri tanishme do ta konsiderohe më të sukseshmi në karjerën tënde? Ato me Gjensilën, Elvanën, Kapitaltin, e dim që e këtë vështirë, po o kovën, o përgjigjen. Hajde. Po, ma të sukseshëm, aja shiet në klikime që është me Gjensilën, bërtet. Shpëtove. Mirës. Shpëtove, përfitove vetëm të stikë. E kusha 475 pikë. Dhe bluja. Dhe skuadra blu. Që flenë atje. 505 pikë. Ndoshta duhet vinë një ndjem për të. Atëherë, po, futet më njëherë një djalë, ju lutem ndihmoni Finemin me mikrofon shpejt e shpejt. Ndërkohë që Flori nga skuadra e kuqe kush e rrotullon rrotën? Unë do zgjedh të dy. Qershit që kemi sa javë. Me shtyun në rang me Astrid. Dy gocat e skuadrës time. Ajlindën dhe Artën. Okej. Ajlinda dhe Arta e janë, ndërkohë nga skuadra blu, Gjoda, kë zgjedhin për të rrotulluar rrotën? Me sukses në kam pasur vajzat gjithmonë. Flodi dhe Adriana. Okej, shpejt. Hajde. Do rrotulloni të dy. Hajde rrota me lart. Atë skuadra që rrotullon e para është sipas rregullit skuadra blu, duke qenë se ka më shumë pik. Hej, ecni dot. Rrshas me Urizi. Skuadra blu, që ka më shumë pik. Pastaj skuadra e kuqe. Skuadra jonë që ka më shumë pik me këti. Ja, okej, aty ku jeni. Flodi, të dyja duart atje? Jepi fort. Hajde, Lushke. Dhe të rriqin të dyja për jerë? Pa. Tre. Një. Hajde, se bëjtë të 300. 300. 50. 50 pikë skuadra blu. Rada juaj, Arta, si e me fatin ti? Kemo shumë fat në loja në dashuri? As në loja. As në loja së dashuri i që, a? Po shkove të minus 300 atë tonë. Ecim! Zyrtarisht, skuadra fituese është skuadra blu edhe për rezultatën e sotme. Ej, qërë mi gjepa! O, zëti më, krejt. Magji, o pas gjatë të gjoda, mas kësaj. Mikë
Kemi ndonjë deklaratë, Flori, është e treta herë që Xhoda fiton. Xhuxha, duke qenë se kanë çdo gjë ters, kanë fatën e herë. Kanë fat lojë, ja? Po, s'ka gjë, qeshni, unë fitova. Falenderojmë gjithë të ftuarve, Adrian, Finem, Adriana, Arta, Ardinda, Klochada. Falenderojmë që keni qenë me ne sonte në Shikoku Shluan. Dashur miq, takimi ju në radhës është të shtunën ardhshme në 21:00.